Mimbroma, të nderuara zonja dhe zotëri, njëftuari me sotëm do t'jap intervistën e ti të parë televizive që nga marja e detyrës e Ministrit të Transporteve. E keni parë në fillim të 2017-ës duke monitoruar dhe raportuar nga tereni dhe në temperatura minus 18 gradë për të parë nga afër gjendjen e rrugëve dhe zgjidhjet, rrugdaljet nga situata aktuale. Si është aktualisht gjendja rrugëve në Shqipëri, por edhe çfarë pritet për orët e ardhshme. Për këtë kam të ftuar Ministrin Sokol Dervishaj. Sokol Dervishaj, Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës që prej 9 shtatorit 2016, i përballur me të ftohtin e alçar që bllokoi rrugët e Shqipërisë, monitoroi nga afër gjendjen dhe premtoi analizë të përgjegjësive për mirëmbajtjen e infrastrukturës, cilat janë prioritetet e Ministrisë së Transporteve në vitin elektoral dhe cila do të jetë e ardhmja e koalicionit PS-LSI. Më mbroma, pse vështirë jeshni për koalicionin, Ministri Dervishaj? Sepse praktikisht gjithë po flasin për koalicionin, po unë mendoj që duhet të fokusohemi më parë se çka është koalicioni tek ato që janë prioritetet dhe që janë edhe përgjegjësitë më të mëdha të koalicionit për të shkuar më pas për të folur se si ka folur, as si ka funksionuar koalicioni. Po ka një dallim të madh temperaturat e ulta atmosferike, temperaturat e larta politike. Apo nuk janë ndaj larta të nxehta? Nuk besoj që këto interferojnë me njëra tjetrën, besoj që pak nxehtësi bën mirë të ftohtit që ka ardhur për shkak të motit të keq. Rrugët dhe rrugdaljet e kam titulluar emisionin sot. Nga gjendja që ju keni parë e rrugëve, ka rrugdalje? Unë besoj që për sa kohë rrugët janë kalueshme, do të thënë që ka rrugdalje dhe rrugdalja është aty, tek puna, tek vëmendja, tek monitorimi, tek zhvillimi i përgjegjësive të gjithë secilit dhe padyshim tek mirëmbajtja e rrugëve në mënyrën më optimale të mundshme, në mënyrë që ato të jenë të kalueshme për të dhe të aksesueshme nga të gjithë qytetarët. Ti marrim pak me radhë vështirësitë, ne ju kemi parë në terren, siç e thash dhe në hyrje të këtij emisioni, dhe në kushte të vështira atmosferike, keni raportuar nga rrugë të ndryshme që kanë qenë një pjesë edhe të bllokuara, vështirësi për t'u hapur e për t'u pastruar, keni parë punimet për mirëmbajtje, ka pasur edhe kritika se nuk ka pasur mirëmbajtje, ka pasur një lloj mosmbajtje, mungesë kripe, bërpastruset nuk kanë qenë detyrë. Si është e vërteta juaj? Unë besoj që për sa kohë punohet, dhe aty ku punohet ka gjithmonë vend për përmirësim. Ka nevojë për reflektim dhe ka padyshim nevojë edhe për të ndëgjuar edhe kritikat, sepse i shërbejnë në fund fundit edhe përmirësimit të cilësisë punës që ne të gjithë do duhet të kryejmë dhe që kryejmë. Por që ajo që unë kam vërejtur gjatë kësaj periude dhe posaçërisht gjatë periudës e emergjencës së motit keq, të ftohtit të madh, të ngricave, të dëborës, të temperaturave shumë të ulta, të errave me intensitet shumë të lartë, është që në përgjithësi është punuar me kapacitete të plota, ka pasur një monitorim të vazhdueshëm të mirëmbajtjes rrugëve, të hapjes tyre, të aksesimit tyre nga të gjithë qytetarët dhe besoj që në kushtet aktuale, duke pasur parasysh faktin që jo vetëm Shqipëria është përfshirë nga një kohë e tillë, po që nga një kohë e tillë është përfshirë gjithë rajoni, janë përfshirë dhe vende shumë të zhvilluara me kapacitete shumë më të forta dhe më të fuqishme se sa Shqipëria, të mësuara me temperatura të tilla, me dimër të kësaj natyre, dhe përsëri janë përballur me problematika, jo vetëm rajon, por edhe vende të zhvilluara në Evropë. Mendoj që kemi bërë një punë apo është bërë një punë nga të gjithë së bashku, është bërë një punë shumë e mirë. Është bërë një punë shumë e mirë sepse të gjithë janë përpjekur të kryejnë detyrën e tyre. Ka pasur, besoj unë, një koordinim shumë më të mirë se sa herë tjera për balluar gjithë bashku këtë sfidë. Dhe pa dyshim që mendoj që vetë fakti fletë qartë, aksesimi i rrugëve, hapja e tyre, kalueshmëria e tyre, her pas here edhe me vështirësi, pse jo, prandaj kemi bërë thirrje të vazhdueshme që edhe qytetarët duhet të jenë vëmendshëm dhe të na ndihmojnë në këtë operacion, për të qarkulluar në mënyrë të kujdesshme, për të shmangur qarkullimin apo po themi lëvizjen e panevojshme, për të mos penguar kompanitë mirëmbajtjes rrugëve për të kryer punën e tyre, sepse në rast se një automjet apo një shofer i vetëm do të ngecste në mes të dëborës për fajt tin, do të bëndet shumë të vështirë të gjithë procesin pastaj e borpastrimit dhe të mirëmbajtjes së rrugës. Besoj që është bërë një punë e mirë, besoj që ka pasur angazhim maksimal, ne kemi monitoruar gjatë gjithë kohës situatën,
kemi raportuar për të në mënyrë të vazhdueshme, jemi përpjekur të gjendemi pranë dhe atyre që punojnë, sepse duhet kemi parasysh që edhe cilësia rrugëve në Shqipëri, pavarësisht se ne quajmë gjitha rrugë nacionale apo përgjegjësinë që ushtron Ministria e Transporteve, edhe autoriteti rrugor shqiptar, jo të gjitha kanë atë cilësinë e dur për të konsideruar rrugëve parametra të përshtatshëm për të kryer dhe operacionet e mirëmbajtjes, por që gjithsesi angazhimi besoj unë ka qenë maksimal dhe është bërë më e mirë e mundshme. A mund të ishte bërë më mirë? A ka vend për kritika? A ka vend për përmirësim? Patjetër që po. Në përfundim të gjithë. Edhe për mbajtje përgjegjësie, përveç për mirësi. Po patjetër, patjetër. Si u tha pak më herët, aty ku punohet ka vend të reflektohet. Cili institucion duhet të reflektojë më shumëti në këtë situatë? Secili duhet të flasë për punën që kryen dhe për përgjegjësinë që ka. Unë kam deklaruar dhe më parë që në përfundim të kësaj situate, të kësaj emergjence, ne do të bëjmë një analizë plot të funksionimit të gjithë aspekteve që ka përgjegjësi institucionale Ministria e Transporteve dhe Infrastrukturës, dhe këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me transportin rrugor, pra me mirëmbajtjen e rrugëve, por kemi të bëjmë edhe me transportin tetar, me transportin ajror. Kështu që në përfundim të situatës dhe të përmirësimit të kushteve të motit, ne do të bëjmë një analizë të plot se si ka funksionuar i gjithë sektorin tërësinë e tij, jo thjesht rrugët. Padyshim që rrugët janë më të ndjeshme sepse janë edhe po themi oksigjeni lëvizjes, oksigjeni arterit e oksigjenit lëvizjes. Dhe besoj që në përfundim të analizës do dalin dhe me konkluzionet e duhura. A ka pasur kompani të kontraktuara për të bërë mirëmbajtjen që nuk janë përgjigjur kësaj emergjence apo detyrimit që kanë? Përgjithsisht, ajo që un kam vërejtur është që të gjitha kompanitë janë përgjigjur ose po themi në masën më të madhe janë përgjigjur me efikasitet dhe me përgjegjshmëri detyrës që kanë, për detyrës kontraktuale që ato kanë me ministrinë, me autoritetin rrugor shqiptar, por mbi të gjitha me qytetarët që paguajnë taksat për këto shërbime, por që nuk ka arsye për ta zbukuruar më shumë se ç'duhet. Ka vende për të reflektuar dhe për të marrë dhe masa pse jo në periudhën në vijim. Ju thatë edhe i përmendët fakt edhe qytetarët si bashkëpunëtor në zgjidhjen e krizave. Jo më larg se dihen fakt me të afërm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dilin blinin krip sepse kanë për detyrim oborrin në shtëpisë tyre, për detyrim ligjor për ta pastruar madje. Është kjo vetëdi në Shqipëri dhe kanë detyrime të tilla? I keni pas aleat në zhbllokimin e situatës apo kanë qenë të izoluar dhe kanë pas pamundur jo të kontribuojnë po as lëvizin? Duhet të kemi parasysh edhe diçka që unë besoj që është e rëndësishme për të kuptuar dhe për të sjellë në vëmendje, që të gjithë ne nga pak kemi harruar se çdo të një dimër i egër, sepse kushet klimatike të, po themi, jo viteve të fundit, po dekadave të fundit kanë qenë të tilla. Ne nuk kemi parë sfundmi apo vitet e fundit apo qoftë edhe dekadat e fundit, po themi situata të kësaj natyre, kështu që nga pak të gjithë kemi harruar se çdo të thotë një dimër i këtyre përmasave. Qytetarët që ju përmendni në Amerikë apo kudo tjetër janë të vetëdijshëm sepse janë situata që ata përballen vit pas viti apo vit për vit dhe padyshim e kanë dhe ndërgjegjen e tyre më të zhvilluar dhe më të lartë në këtë drejtim. Gjithsesi nuk duhet harrojmë që kemi parë në kronika televizive të bllokuara autostrada në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada, pra në vende shumë të fuqishme, shumë të zhvilluara, që padyshim dhe kapacitetet e mirëmbajtjes i kanë shumë të mëdha, fondet i kanë shumë të mëdha, eksperiencën e kanë shumë të madhe, teknologjinë shumë të madhe, infrastrukturën shumë të zhvilluar. Ky nuk është justifikim, por gjithsesi duhet sjellë në vëmendje për të kuptuar në tërsinë e tij të gjithë elementet e një operacioni të tillë apo të një procesi të tillë. Si është aktualisht situata e akseve rrugore? Në momentin që flasim, situata e akseve rrugore është në gjendje optimale, të gjitha akset janë të kalueshme, vende me zinxhir ende. Edhe në fshatra nuk ka bllokime, nuk janë të izoluar? Atëherë më lejoni t'ju saktësoj një çështje që është esenciale në këtë diskutim apo të themi në përballimin e kësaj situate. Ajo që folëm pak më parë, që gjithsekush duhet bëj dhe të mbaj përgjegjësi për atë që ka detyrim institucional. Ministria e Transporteve dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar kanë përgjegjësi për akset nacionale, për rrugët nacionale, cilat janë rreth 4000 kilometra rrugë nacionale në administrim të Autoritetit Rrugor Shqiptar, në cilat ushtrohet edhe veprimtaria e mirëmbajtjes rrugëve nga kompanitë që kontraktohen prej Autoritetit Rrugor Shqiptar.
Pjesa e rrugëve sekondare, rrugëve rurale, nuk janë përgjegjësi e Ministrisë Transporteve dhe e Autoritetit Rrugor, por janë përgjegjësi e njësive vendore, tashmë të riorganizuara në kuadrin e ri të reformës administrative. Dhe besoj që ndoshta mund të ketë pasur dhe pak vështirësi për shkak edhe të riorganizimit dhe të vetë vënjes në eficiencë të strukturave të reja të autoriteteve vendore. Nga komunikimet tuaja me bashkitë, besoj keni një hartë të zonave më problematike, të bllokuara ose të izoluara ose me pengesë? Patjetër, përgjithsisht zonat më të prekura nga kjo situatë kanë qenë zonat e veriut, të cilat ende vazhdojnë të përballen me problematika, por gjithsesi kanë një angazhim jashtëzakonisht të madh të gjithë strukturave të shtetit për të tejkaluar situatën. Ministria e Brendshme dhe Emergjenca Civile kryesisht me bashkëpunim me autoritetet vendore, padyshim në bashkëpunim dhe në koordinim me Ministrinë e Transporteve për të liruar akset nacionale, por dhe me gjithë institucionet e tjera që kanë përgjegjësi direkte për t'ju përgjigjur qytetarëve në këtë situatë. Unë mendoj që nga pikpamja e koordinimit dhe nga pikpamja e bashkëpunimit ndër institucional në përballimin e emergjencave civile, po krijohet një kulturë e re, po krijohet një eksperiencë e re, më e mirë, më pozitive, më efikase. E përfshini dhe kulturën e komunikimit mes institucioneve? Po patjetër. Ekziston? Ekziston kultura e komunikimit mes institucioneve, sepse për herë të parë tashmë edhe pranë zyrës së kryeministrit apo pranë, themi, kabinetit të kryeministrit ka dhe një strukturë të re të menaxhimit të krizave, zyra e Zosit, e cila ka bërë të mundur edhe një bashkëpunim shumë më të mirë dhe shumë më të koordinuar të gjithë aktorëve apo institucioneve përgjegjëse për t'u përgjigjur situatave të tilla apo situatave të ngjashme. Më lejoni t'ju kujtoj që përpara pak muajsh ka pasur dhe një situatë tjetër të vështirë, që nuk ka qenë për shkak të borës, por ka qenë për shkak të shirave të rrëmbyeshëm. Dhe jo thjesht shirave të përmbyeshëm, të shirave me intensitet lartë, por dhe në një kohë të shkurtër kohore. Sepse mund të ketë shira, por në qoftë se ato kanë një shtrirje më afatgjatë, janë më të përballueshëm. Çka krijoi dhe probleme me rrëshqitje të dherave apo me bllokim të disa akseve rrugore. Dhe aty ishte një eksperiencë e parë që unë personalisht, pra që kosa kam në këtë detyrë, vura re një koordinim dhe i bashkëpunim shumë më të mirë se sa ç'kemi par herë tjera. Besoj që është një eksperiencë pozitive, edhe ndërgjegjësimi institucional, edhe koordinimi ndërinstitucional, dhe bashkëpunimi dhe bashkërendimi i gjithë veprimtarive, sepse në fundit nëse i referohemi një emergjencë apo situatë të vështirë, nëse mjaftohemi vetëm që gjithë secili bëri punën e vet, nuk kemi bërë punën në tërsinë e saj si një ekip i përbashkët apo si një themi një mekanizëm i përbashkët. Është punë orës që po nuk i funksionoi njëri nga mekanizmat, sa do e mirë të jetë, ora nuk punon. Megjithatë, publiku edhe një pjesë media si kanë raportuar si përplasje deklaratat e kreut të shtabit të emergjencave Shimsi Prençi apo dhe deputetit Pierin Dreu, të cilët thonin hajde na gjeni krip në disa akse të caktuara dhe pastaj flasim për mirëmbajtje. Ju si i keni parë këto kritika? Unë i kam parë si konstatime që nuk njohin në tërsinë e tyre, po themi, procesin dhe problematikën e procesit. Sepse me ligjet dhe rregullat që ka miratuar qeveria, nuk ka një detyrim përcaktuar kontraktual se sa saksi kripe ka një kompani apo se sa, po themi, skorje ka një kompani tjetër. Por janë përcaktuar disa parametre, janë të mbështetura kontratat e mirëmbajtjes së rrugëve, janë të mbështetura mbi performancën e kompanive. Do të thotë që autoritetit kontraktues intereson rruga të jetë e lirë dhe e pastruar dhe e mirëmbajtur. Pastaj mënyrat se si realizohet ky proces ka kompanitë kontraktuale është përgjegjësi e tyre. Detyra jonë është ti monitorojmë, ti vlerësojmë performancët e tyre dhe atje ku ato nuk e kanë realizuar si duhet kontratën, të marrim dhe masat përkatëse padyshim. Pra ka pasur kompani që për shkak denoncimeve që ju kanë ardhur nga këto struktura dhe ju i keni vënë re që nuk e kanë bërë detyrën ashtu siç duhet? Nuk besoj se ka pasur denoncime nga këto struktura. Unë besoj që të gjithë të operacion institucioni, po flasim për rrugët, institucioni që ka funksionuar më mirë nga të gjithë, me gjithë problematikat që ne mund t'i trajtojmë dhe pas dhe pa zhveshur askënd nga përgjegjësia, po pa dashur të ta zbukurojmë situatën, ka qenë në padyshim Ministria e Transporteve dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar dhe kompanitë kontraktuese të kontraktuara për mirëmbajtjen e rrugëve,
sepse me gjithë problemet, rrugët janë bërë të kalueshme, qytetarët kanë kaluar, askund nuk ka pasur blokime afatgjata, ka pasur vende blokime të përkohshme për sa kohë është dashur të pastrohet aksi rrugor, po që në tërsinë e tyre komunikimi, konektiviteti i qytetarëve ka qenë optimal, duke pasur parasysh dhe kushtet në të cilat jemi ndodhur. A i kanë kompanitë kontraktuese kapacitetet për të ndërhyrë në rastet tilla emergjence? Duhet kemi parasysh që Shqipëria nuk ka gjithmonë dimër të egër dhe kaq të ashpër sa ky aktiviteti dhe ndoshta kanë fituar tenderat, por nuk kanë marrë parasysh se do u duhen mjetet për të ndërhyrë në një kohë kaq shpejt. Atere, ka qenë dhe kjo problematikë? Më lejoni t'ju shpjegoj diçka shumë të thjeshtë. Kompanitë e kontraktuara për mirëmbajtjen e akseve rrugore, ku parashikohet gjithmonë që të ketë situata bore apo rreshjes apo vështirësi moti, pa dyshim që i kanë të paracaktuara dhe të parashikuara në kontrakt të gjithë këto element. Ka disa akse rrugore ku nuk ka të parashikuara mirëmbajtje dimërore, sikurse janë akset e jugut për shembull, akset e Vlorës, Fierit, ku nuk bie bor ndonjëherë. Por gjithsesi, kompanitë ju përgjigjen sfidës dhe kërkesës dhe përgjegjësisë për të vënd dispozicion kapacitetet e nevojshme për të pastruar dhe mirëmbajtur rrugët. Duhet kemi parasysh dhe diçka tjetër që ne besoj do të trajtojmë dhe pak më pas për cilësin edhe procesin e mirëmbajtjes rrugëve, që kontratat e mirëmbajtjes rrugëve me kompanit shqiptare aktuale, po themi, janë kontrata afatshkurtra. Do me thënë, kontrata një vjeçare apo dy vjeçare, nuk të lindë në një drejtë kaq e madhe, sa të kërkosh kompanive investime kapitalet për masave të mëdha. Sepse kontratat janë tila, që ose do të kishim kontrata afat gjata, pa dyshim që dhe kompani do të ishin detyruar, apo të themi në kushtet kontratuare, të bëni investime më serioze. Pa dyshim të bëni investime më serioze. Por që gjithsesi, unë besoj që në kushtet aktuale, me kapacitetet aktuale, me motivim dhe me monitorim të vazhdueshëm, është bërë një punë e lavdërueshme. Gjithsesi, më lejoni ta theksoj edhe një herë që vende ka pasur problematika, të cilave ne nuk mund të mshihemi dhe padyshim që do të bëjmë dhe reflektimet e nevojshme në përfundim të gjithë procesit dhe pas analizës tërësisë së problematikave që ju përmenda pak më parë. Ka situatë monopolit kompanive që kontraktohen për mirëmbajtjen? Absolutisht. Pra janë 2-3 mëdhenj dhe ata e bëjnë gjithë punën? Absolutisht jo, janë me 10 kompani që bëjnë mirëmbajtjen e rrugëve. Nuk ka absolutisht asnjë situatë monopol në këtë drejtim. Ju tha edhe pak më herë që do të bëni një analizë plot të punës firmave të mirëmbajtjes. Kur do ta bëni këtë? Sapo të përfundoi emergjenca, praktikisht autoriteti rrugor shqiptar ka ngritur një grup pune për verifikimin e disa problemeve të verifikuara dhe të raportuara. Ndërsa unë si ministër do të ngrej një grup pune për të verifikuar autoritetin rrugor shqiptar dhe kompanitë e mirëmbajtjes rrugëve për operimin në këtë situatë, në tërsinë e tij. Dhe nëse nga analiza do dalë në një kompani që ka kryer shkelje, do të merret në një mas? Po patjetër. Patjetër, kushdo që shkel kontratën apo që nuk ka respektuar kontratën, do të ketë penalitetet përkatëse. Situata aktualisht e motit, ju ka vënë në gjendje alarmi, ka shqetësim për orët e ardhshme? Ka shqetësim për orët e ardhshme, sepse sikurse keni raportuar, unë pash edhe një kronik në lajmet tuaja para se të vija këtu që fliste për ulje të mëtejshme të temperaturave, për rreshit bore, për era shumë të forta, biles eksperti i meteorologjisë këshillonte qytetarët që të shmangin sa më shumë edhe lëvizjen gjatë orëve në të ardhshme apo ditës së nesërme për shkak të erave që mund të arrijnë në jug të vendit deri në 50 kilometra në orë, çka është padyshim një fenomen që ne nuk e ndeshim shpesh. Dhe pa dyshim që kemi kërkuar angazhimin maksimal të gjitha kompanive për të monitoruar situatën dhe për të qenë në gatishmëri maksimale për të intervenuar në çdo rast të shfaqjes fenomeneve. Ku do të jetë situata më tepër në jug? Parashikohet në jug të vendit në lartësim mbi 500 metra, 600 metra të ketë borë, edhe në veri gjithashtu, por që gjithsesi në veri është një situatë gjatë problematike, sepse bora atje është prezente, por që mund të jetë prezente përsëri edhe në jug të vendit dhe në jug lindje të vendit.
mund të flitet për një blokim të mundshëm që do të çojë sërish në paralizë ndoshta edhe të punës administratës dhe të shkollave apo nuk është në kompetencë e ministrisë? Nuk mund t'ju jap. Jo, nuk është çështje kompetence, kjo është siç ti shfall, domethënë që sa do jetë niveli i borës apo i temperaturave, por që gjithsesi njoftimet që ne kemi parashojnë edhe dëbor deri në 30-40 cm në rajonet caktuara. Për të kthyer pak tek ministri i shëndetësisë, meqense e përmenda, pak ditë më parë ai ka thënë se vaksinat janë shpërndarë në qendra shëndetësore për shkak të situatës së epidemisë gripit që pati vendi, por rreth 70.000 njerëz nuk kanë akses për shkak të bllokimit të rrugëve. Atëherë bëhet fjalë për shpërndarjen e vaksinave në rajonet e largëta dhe rrugët që lidhin këto rajone me qendrat apo banorët me njëri tjetrin janë rrugë sekondare dhe rrugë në administrim të pushtetit vendor. Keni ndonjë informacion se çfarë ndodh me këto akse apo janë të pushtetit vendorës? Po punohet intensivisht për zhbllokimin e gjitha akseve. Unë kam komunikuar me disa kryetar bashkisë gjatë periudhës që kam vizituar këto qarqet e veriut, të cilët kanë qenë të angazhuar maksimalisht për lirimin e gjitha rrugëve. Dhe besoj që pjesa më e madhe nga informacionet që un kam, pjesa më e madhe e rrugëve që lidhin, po themi, ish bashkitë vogla apo komunat me qendrat e reja të bashkive, janë të lira, janë të kalueshme, janë të aksesueshme. A ishte një eksperiencë e vlefshme për ju, për institucionin, për kompanitë që janë nënkontraktuar, për mënyrën se si e përballuan këtë emergjencë, apo nëse do të ketë vitet e ardhshme sërish mot, apo dhe në ditët në vazhdim, Shqipëria do të blokohet vazhdimisht? Unë besoj që në rast se do ta konsideronim një ushtrim, është një ushtrim pozitiv, por që ka nevojë të përmirësohet. Pa dyshim që ka nevojë të përmirësohet. Dhe kur flasim për përmirësim, përmirësimi nuk vjen vetvetiu, po vjen nëpërmjet një riorganizimi më të mirë, vjen nëpërmjet një kontrolli më të fortë, vjen dhe padyshim nëpërmjet një buxhetimi më të madh të sektorit mirëmbajtjes rrugëve. Duhet kemi parasysh diçka tjetër që Shqipëria është ka qenë, sepse ky vit do të jetë ndryshe. Ka qenë një nga vendet me buxhetin më të vogël për mirëmbajtjen e rrugëve dhe ky është një problem më vete për të trajtuar në mënyrën se si ne i planifikojmë veprimtarit tona. Edhe ecurinë e sektorëve, veçanërisht flasim për sektorin e infrastrukturës. Është gjë shumë e mirë dhe shumë e rëndësishme që ne të ndërtojmë infrastrukturë, të ndërtojmë rrugë me parametra dhe cilësinë më të lartë, por gjithashtu është shumë e rëndësishme që ne të planifikojmë fondet e nevojshme për mirëmbajtjen e rrugëve, sepse një rrugë ekselente po nuk u mirëmbajt shumë shpejt kthehet në një problem, sepse do të dëmtohet, ai dëmtim për tu rikuperuar do të kushtojë shumë më tepër buxhetit të shtetit dhe taksa paguesve. Kështu që ka kjo pikpamje them që duhet të mendojmë më mirë, më qartë, në mënyrë më strategjike, në mënyrë si ne planifikojmë investimet publike dhe mirëmbajtjen e investimeve publike. Sepse një investim i mirë, por nuk u mirëmbajt, do të degradojë dhe përrjedhojë do të ishte një investim i pavlefshëm. Ka qenë rreth 10 milionë euro fondi i mirëmbajtjes rrugëve në Shqipëri aktualisht, por nga një studim i ekspertizës Ministrisë Transporteve, kosto e mirëmbajtjes për 1300 kilometra llogaritet në rreth 30-40 milionë euro. Që ndodhë në të kushte? Kapitullohet? Pra dhe ju thash pak më parë që situata mirëmbajtjes rrugëve në vitin 2017 e në vazhdim do të ketë një përmirësim radikal për një arsye fare të thjesht, sepse ne jemi në përfundim të lidhjes së kontratave në një proces financimi me Bankën Botërore për mirëmbajtjen e 1300 kilometrave rrugë nacionale, të cilat përmbushin kriteret e Bankës Botërore për të financuar, për të qenë rrugë nacionale, pra kanë disa parametra, disa kritere që Banka Botërore i konsideron si të nevojshme dhe të domosdoshme për të financuar. Duke qenë bujar në për llogaritje se 1300 kilometra me parametra nacionale më duken pak si shumë. Duke qenë edhe pak bujar. Megjithatë nuk është kjo e rëndësishme, e rëndësishme është që buxheti i mirëmbajtjes rrugëve nga 10 milion që ka qenë deri në vitin 2016, një buxhet totalisht i pamjaftueshëm. Më lini t'ju përmend vetëm një shifër për shembull, që Kosova për pjesën e saj të rrugës Kombit, pra pjesën e saj të autostradës, e cila është fush përgjithësi, nuk ka terren kaq të vështirë sa ka pjesa jon, ka një buxhet rreth 8 milion euro. Vetëm për atë rrugë. Ndërkohë që nëpërmjet projektit me Bankën Botërore, fondi i mirëmbajtjes rrugëve për vitin aktual dhe vitet në vijim shkon rreth 35 milion euro.
që do të jetë gjithë çlirim shumë i rëndësishëm për të kryer këtë operacion. Gjithsesi, do të jetë fond nga buxheti i shtetit apo do të merrni donatorët? Kjo është një kredi e Bankës Botërore për një periudhë 5 vjeçare, pra. Është një fond rreth 150 milion dollar për të mirëmbajtur 1300 kilometra akse rrugore nacionale, të ndara në 4 bloqe apo 4 lote në veri, në Shqipëri të Mesme, në Juglindje dhe në jug të vendit, dhe janë kryer gjitha procedurat dhe janë shpallur kompanitë fituese dhe janë në përfundim procedurat e negocimit të kontratave, përmbylljes kontratave dhe besoj që gjatë... Dhe do t'jenë kontrata 5 vjeçare apo sa? Kontratat janë 5 vjeçare. Po, është një tender i zhvilluar nën monitorimin dhe me leadershipin e Bankës Botërore dhe praktikisht besojmë që gjatë muajit shkurt do të filloj operimi i këti projekti. Gjithsesi, kur flasim për mirëmbajtjen e rrugve, nuk flasim thjesht për pastrimin e rrugve, apo për hedhjen e borës, apo për hedhjen e kripës, apo pastrimin e borës. Kur flasim për mirëmbajtjen e rrugve, duhet kemi parasysh që rrugët kanë një tërsi elementësh për të konsideruar rrugët sigurta, rrugët qëndrueshme, dhe në putja apo në përmbushje të parametrave që kërkon konsiderimi si të tila, që do të thot siguria rrugore, si do të thot parametrat e ndërtimit rrugës, parametrat e mirëmbajtjes rrugës, si do të thot skarpatet anës rrugës, kanalet e kullimit të ujrave, sinjalistika pa tjetër gjithashtu, që janë element jashtëzakonisht rëndësishëm, dhe gjithë kjo operacion do të shërbej jo thjesht për të pastruar rrugët, që të mos kemi keq kuptime, por do të shërbej për të rivitalizuar cilësin e këtyre rrugëve dhe këtyre kilometrave. Sepse praktikisht me atë që ne bëjmë me mirëmbajtjen e rrugëve, ne thjesht i përgjigjemi shumë pak nevojës që kanë akset tona nacionale, apo çdo lloj rrugë në Shqipëri, për të mirëmbajtur dhe për të konsideruar mjaftueshëm me sigurt për gjithë volumin e fluksit të transportit që kryhet mbi to. Do të kthehemi, do të flasim pas publicitetit sërish edhe për taksat, për të kaluar rrugën, por edhe për cilësinë e mirëmbajtjes që e përmend pak më herët. Çfarë do thotë ajo? Mos u largoni, jam me ministrin e transporteve, zotin Sokol Dervishaj. Jemi rikthyer dhe po flasim për situatën e rrugëve në mbarvendin të shkaktuar edhe nga moti i rënduar i rreshjeve të dëborës dhe parashikimit në orët e ardhshme, por edhe punës që ka bërë ministria, autoriteti rrugor me ministrin Dervisha jam në studio. Folët pak më herët për cilësinë e mirëmbajtjes. Çfarë nuk kuptoni me të? Cilësia e mirëmbajtjes ka të bëj praktikisht dhe përgjithsisht me kualitetin e rrugës. Domethënë një rrugë e ndërtuar me parametra të nevojshëm për të konsideruar një rrugë optimale, jo thjesht, si që imi mësuar, ne të shikojmë dhe rrugë të dëmtuara, apo rrugë të pa përfunduara, apo rrugë të pa projektuara si duhet, ka të bëj pikërisht me këtë element. Sa të sigurta janë këto rrugë? Dhe duhet kemi parasysh diçka që akset nacionale, po rrugët në tërsinë e tyre, që ne i konsiderojmë thjesht një rjetë komunikimi, janë infrastrukturë strategjike, të cilat cënojnë dhe vetë sigurinë nëmëtare në rastet të caktuare. Kështu që për të qenë një vënd sa më i sigurt dhe sa më i zhvilluar, dhe pa dyshim dhe sa më i ndërlidhur, duhet që të ketë edhe një rjetë rrugor sa më cilësor, sa më të mirëmbajtur dhe sa më performues. Në kuptimin që volumi i trafikut, kalueshmëria e aksit, të jetë në ato kushtet që të mos krijojë problematik, apo që të jetë sa më jetë gjatë edhe në mënyrën e, apo themi në kohën e jo thjesht projektimit, po dhe të mirëmbajtjes saj. Ajo që kemi vërejtur, edhe me keqardhje shpeshherë, është që kemi shumë projekte rrugës të filluara. Dhe kjo është dhe një nga çështjet që edhe ky projekte që unë ju përmënda pak më parë i jep zgjidhje. Projektet filluara me vite, të cilat janë të pa përfunduara. Që do të thotë kjo? Do të thotë që në qofë se ne kemi një aks rrugor prej 20 apo 30 km, ka cilat kanë përfunduar 20 apo 25, por 5 nuk janë përfunduara dhe ne nuk i përfundojmë kur. Kjo do të thotë që kjo aks është një aks i pa përfunduar. Pa standart, dhe si i tillë, kjo nuk përmbush standart.
Po duke mos përmbushur standardet, ky krijon dhe kosto. Kostot e mos përfundimit të këtij projekti rrezikojnë të kthehen në një bardhë dhe një kosto shumë më të madhe nesër nëse ne nuk i alokojmë fondet e nevojshme kësaj lloji infrastrukture. Pse? Sepse rruga do degradojë, rruga nuk do mirëmbahet, rruga do të përkeqësojë parametrat e saj dhe padyshim do të kërkojë shumë më tepër para nesër për ta risjellë edhe një herë në kushte optimale. Prandaj është shumë e rëndësishme ajo që u përmenda pak më parë apo në fillim të bisedës që mënyra se si ne planifikojmë është shumë e rëndësishme. Dhe përgjithsisht gjatë këtyre 25 viteve, fatkeqësisht kemi parë që ne nuk planifikojmë si duhet. Dhe kjo mungesë planifikimi pastaj ka krijuar dhe këto kosto ekstra që padyshim për shkak të gjithë këtij procesi të pamenaxhuar si duhet në vite i paguajnë taksa paguesit. E kuptoj, po ju jeni shumë diplomatik në këtë që thoni. Absolutisht jo. Nuk planifikojmë si duhet. Nuk planifikojmë si duhet. Planifikojmë sipas intereseve elektorale. Nuk planifikojmë. Jo, nuk planifikojmë si duhet sepse edhe nëse do planifikonim sipas interesave elektorale, do duhet që ata angazhim elektoral ta përfundojmë. Të shkonte deri në fund. Të shkonte deri në fund. Në rast se ne kemi 10 lekë në buxhet për të përfunduar apo të themi të alokuara për interesat e infrastrukturës, nuk duhet të shpërndajmë këto në projekte elektorale. Në 10 projekte elektorale nga i lek që nuk përfundon asnjëri. Është më mirë të përfundojmë 3 projekte, po e dim që i filluam dhe i mbaruam, se sa të shpërndahemi në një mori projekte të cilat nuk i përfundojmë kur. Dhe vim tek ajo që u thash pak më parë, që ne kemi akse rrugore, që kanë mbetur pa përfunduar për 300-400 metra, për 500 metra, për 1 kilometër, për disa kilometra. Që do të thotë një proces i pa koordinuar, që do të thotë një vështirësi e shtuar për qytetarët, dhe që do të thotë një ngarkesë më e madhe për buxhetin e shtetit nesër, kushdo qoftë ai që qeverisë. Pse? Sepse një rrugë e përfunduar ka mundësi të mirëmbahet, një rrugë e papërfunduar duhet përfundojë që të mirëmbahet. Dhe kjo pastaj na çon këtë debat i madh që çfarë po bëjmë me paratë taksa paguesve, dhe se si po operojnë pastaj kompanitë e mirëmbajtjes apo kompanitë e ndërtimit apo të gjithë infrastrukturës rrugore dhe më gjërë. A keni një përqindje se sa janë nga rrugët nacionale që Ministria menaxhon dhe monitoron, janë me standardet ndërkombëtare? Nuk mund të them që në gjithë, po themi, shumatorën e kilometrave të ashtuetrave dhe të konsiderohave rrugë nacionale, këto janë të gjitha rrugë nacionale sipas parametrave që do duhet të ishin. Shumë pak janë të tilla. Por gjithsesi duke përfshirë sinjalin strik, ndriçim, duke i përfshirë të gjitha këto, dhe po të shikojmë investimet e viteve të fundit të Ministrisë së Transporteve apo fokusi i viteve të fundit dhe të autoritetit rrugor shqiptar ka qenë edhe investimin e sinjalistik, në përmirësimin e parametrave të sigurisë rrugës, sepse një rrugë pa sinjalistik, një rrugë pa siguri, një rrugë e pa mirëmbajtur, është një aks kalimi. Është një burim aksidentesh. Por është një burim aksidentesh, është një burim që krijon problematika të natyrave nga më të ndryshme. Një skarpat i pa mirëmbajtur rrezikon që të rrëshkasin rrugë. Atëherë kjo rrugë bëhet problematike. Mundet të dalë edhe gjithë rruga jashtë përdorimit. Kështu që kjo pikpamje i qëndroj asaj që ju thash pak më parë, është mënyra se si ne ekonomizojmë buxhetin, se si ekonomizojmë parat, taksat e qytetarëve, në investimet, në infrastrukturë, duhet jetë më strategjike dhe duhet jetë më e planifikuar. Dhe pa dyshim që duhet është shumë e rëndësishme që të kemi të dim afatin fundor të çdo projekti që ne nisim. Sepse një projekt i nisur sot dhe i mbaruar duke i dhënë dhe buxhetin përkatës për të përfunduar. Duke i dhënë dhe buxhetin përkatës. Do me thënë, coptimi i buxhetit në një mori projekte që nuk përfundojnë kur, për mua është një strategji e gabuar. Do duhej që ne të fokusoheshim në ato që janë prioritetet më të rëndësishme të zhvillimit infrastrukturor të vendit. Dhe këtu kam parasysh ato, do duhet të përfundonim ato akse që kanë ndërlidhshmërinë më të madhe të zonave me potencialin më të lartë ekonomik dhe zhvillimor të vendit apo që ndërlidhin vendin me rajonin dhe kështu më gjerë. Domethënë, në rast se ne i referohemi nevojave për investime në infrastruktur në kushtet aktuale që ne kemi, me buxhetet që ne kemi, dhe nëse ne do të përpiqemi që të kënaqim të gjithë me nga 1 kilometër rrugë,
Ne kemi bërë një veprim që është në dëm të zhvillimit të këtij vendi dhe në dëm të vetë atyre qytetarëve që ne shkojmë dhe ndoshta edhe në fushatat zgjedhore i themi që do t'i bëjmë 2-3 kilometra rrugë që sua përfundojmë kur. Është shumë e rëndësishme të përfundojnë me cilësinë e dur të gjitha ato akse nacionale që kanë ndërlidhshmërinë më të madhe dhe që kanë potencialin më të madh zhvillimor. Nuk ka në një sens shumë të madh që të shpenzojmë para në një vend caktuar, në qoftë se ne nuk kemi lidhur aksin infrastrukturor. Sepse këto janë probleme, do me thënë, janë situata dhe janë fenomene që kryojnë dhe më shumë probleme dhe që kryojnë një efekt zinxhir dhe që dëmton të gjithë parametrat e investimit më sakt. Në mandatin e kësaj qeverie nuk është dëgjuar të flitet shumë për investime në rrugë, të paktën ajsa fliste më parë qeveria e më parshme. Sipas jush, a ka ndikuar kjo në ekonominë shqiptare dhe a ka nevojë Shqipëria për rrugë të reja apo është kjo që po thoni ju, të përfundoj këtë që ka nisur? Unë mendoj që Shqipëria edhe sikur të gjithë buxhetin e shtetit ta investonte në infrastrukturën rrugore, përsëri do ishte i pamjaftueshëm. Padyshim që Shqipëria ka nevojë për shumë rrugë të reja. Shqipëria ka nevojë të përfundojë të gjitha akset nacionale, ka nevojë të ndërlidhë të gjitha rajonet e vendit në mënyrën më të mirë të mundshme. Ka gjithashtu nevojë të planifikojë në mënyrë strategjike. Çka do të thotë kjo? Ndërlidhjen rajonale s'po e përmendni. Aty do të pikërisht në këtë çështje do të ndalesh tani. Mënyra se si ne investojmë në infrastrukturën rrugore dhe në konektivitetin rajonal është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse Shqipëria është një nyje shumë e rëndësishme gjeografike dhe strategjike. Por ajo që unë vrej, dhe ky është një konstatim i imi personal, ka të bëjë me faktin që si e optimizojmë ne investimin infrastrukturor në zhvillimin strategjik të vendit. Për çfarë është Shqipëria e rëndësishme? Shqipëria është e rëndësishme sepse ka një pozicion gjeografik të jashtëzakonshëm, që lidh Ballkanin me rajonet përtej dhe që lidh nëpërmjet detit Shqipërinë rajonin me Evropën Perëndimore. I gjithë fokusi ynë i investimit në rrugë konsiderohet i tillë për të lidhur rajonet e vendit dhe për të lidhur vendin me fqinjit. Por ky nuk është një potencial i mjaftueshëm, pse se kur flasim për infrastrukturë nuk flasim vetëm për rrugë. Infrastruktura dhe transporti parashikon një mori elementesh, është infrastruktura dhe transporti rrugor, është ai detar, është ai error, është ai kurudhor. Do me thënë, a e ka zhvilluar Shqipëria potencialin e saj të politikave të transportit vetëm duke bërë rrugë? Ku qojnë rrugët në fund fundit? Që ofse ne rrugët do në qojnë vetëm tek fqinjet, ne nuk kemi bërë ai sa duhet. Rrugët në Shqipëri duhet kishin një konektivitet shumë më të madh me potencialin më të madh zhvillimor për sipas mendimit tim, që është hapësira detare shqiptare. Shqipëria ka strategji rrugësh, ka strategji shkollash, ka strategji. Një koncept që e keni introduce, por Shqipëria, prezantuar ju. Shqipëria ende nuk ka një koncept, një strategji të zhvillimit maritim të vendit. Ne jemi i vetmi vend me një burim natyror, domethënë të jashtëzakonshëm. Pasuria më e madhe natyrore e këtij vendi në konceptin tim është deti, sepse deti është dhe hapësira më e pazhvilluar e Shqipërisë. Një rrugë, një autostradë që do lidhë Shqipërinë me rajonin, pa pikën hyrëse, që është pika portuale, dhe ne kemi vetëm i porti Durrësit, i cili ka kapacitetet të ezauruara, nuk ka një potencial shumë më të madh zhvillimor, do të thotë çfarë? Ja po lidhim një ekonomi 2 milion, 3 milion sa është ekonomia e Shqipërisë me ekonomitë e rajonit, 2 milion Kosova, 2 milion Maqedonia, 8 milion Serbia, 600.000, 700.000 Malizi. Gjitha këto bashkë sa bëjnë? Bëjnë një treg, po themi 20 milion? Po kaq. Është ky potenciali mjaftueshëm për të krijuar këtë zhvillim kaq të madh për cilin ne po flasim? Qofse ky rajon mbetet ende shumë i vogël, por me potencial shumë të lartë për të ndërlidhur nga pikpamja e transportit, infrastrukturës dhe shkëmbimeve tregtare me rajonet e tjera fqinje, por edhe nëpërmjet detit me Europën, me Mesdheun dhe me pjesë të tjera të botës. Domethënë, pa zhvilluar këtë potencial, unë mendoj që i gjithë zhvillimi infrastrukturor që ne bëjmë në rrugë është i pamjaftueshëm. Do kthehem pak tek rrugët, por që ta përfundojmë të detit. Me zhvillim nën kuptoni porte të reja, forcim kapacitetit porteve ekzistuese, një strategji, një strategji të zhvillimit maritim të vendit, që ka të bëjë me portet, me portet e jahteve, me portet e madhrave, portet e jahteve,
me industrinë e ndërtimit të konstruksionit të anijeve, që Shqipëria dikur i ka pasur, po që i ka harruar. Dhe kam përshtypjen që kemi periudhë shumë të gjatë, që i kemi shpallur një lloj moratoriumi të detit. Kemi agjenci breg deti, po nuk kemi një agjenci zhvillimi të detit. Është një potencial i jashtëzakonshëm për të shfrytzuar. Edhe kemi shfrytzuar detin për trafiqe. Kemi parasysh diçka, jo vetëm për aq, nuk e kemi shfrytzuar sa duhet detit për të bërë gjërat e mira. Kush është apo cili vend është partneri kryesor, partneri më i rëndësishëm tregtar dhe ekonomik i Shqipërisë? Është Italia. Po. Itali. Nga vjen Italia në Shqipëri? Nga deti. Po nga deti. Nga vjen po themi, nga vjen tregtia me Kinën në Shqipëri? Nga deti. Nga vjen tregtia me tregjet e reja në Shqipëri? Nga deti. A i kemi krijuar ne Shqipërisë një zhvillim të kësaj hapësire prej 400 kilometrash, mbi 400 kilometra vi bregëtare. Po dhe volume të tmerrshme nuk kemi. Po nuk mund të kemi volume që t'ia justifikojmë. Po nuk mund të kemi investim më të madh. Po nuk mund të kemi volume të tmerrshme për sa kohë ne nuk i zhvillojmë kapacitetet, nuk krijojmë konceptin e nevojshëm. Rruga e kombit. E cila presupozon që për çu për mua është një vepër realisht historike dhe që lidh dy komponentët kryesor të shqiptarëve, Shqipërinë me Kosovën, por më tej edhe me rajonin, me Serbinë dhe me të gjithë linjat e ndërlidhjes infrastrukturore të Evropës Qendrore dhe Mtutje. A mund të jetë efektivisht me përfitimin maksimal nëse nuk do të ketë nyjen e saj kryesore, po themi pikën hyrse të zhvilluar sa dhe si duhet? Jo pa përfunduar të paktën, jo është edhe e pa përfunduar. Edhe ajo është ende e pa përfunduar, por që sidoqoftë ky koncept i zhvillimit të një strategjie tërësore të transportit, të infrastrukturës, duke mos i parë elementet shkëputur njëri nga tjetri, por duke i parë si një komponent strategjik në funksion të ekonomisë vendit, zhvillimit vendit, ndërlidhshmërisë vendit, për mua është ende i pa zhvilluar. Strategjia që flisni ka filluar tashmë, keni filluar të merrni me të, po bëni studim fizibiliteti, sepse shumica e biznesit e tregtisë kryhet nga Selaniku, kalon në Maqedoni dhe evitohet Shqipëria për shkak edhe të rrugëve dhe të gjendjeve. Kemi edhe të situatës në Bordogana, të paktën këto janë reflektimet e biznesit. Për shembull, më lejonit t'ju sjell një shembull shumë thjesht, por që është dhe shumë domethënës. Kemi lexuar kohët e fundit që ka një interes në rritje të këtyre anijeve, të kruzeve, të mdhaja, për të vizituar Shqipërinë, kryesisht Sarandën, për shkak edhe të vetë zhvillimeve në rajon dhe të, po themi, të zhvendosjes turistike nga një pelgë në tjetër edhe për shkak të sigurisë dhe të ngjarjeve që gjithë i dim. A ka porti Sarandës sot një kapacitet për të pritur një anijet për masave të tila? Jo. Pse? Sepse ka kalatën shumë të shkurtër. A mund të investojmë në mjaftueshëm që porti Sarandës të jetë një port lider turistik në këtë pelg? Po patjetër që po, sepse dhe potencialet e zhvillimit janë shumë të mëdha. Dhe padyshim ai porti pastaj do të cilë përfitime shumë të mëdha edhe për interes më të madh për të investuar në infrastrukturë rrugore e kështu me radhë. Që do të thotë që duhet kemi një vëmendje shumë të madhe për të shfrytzuar të gjitha kapacitetet në rastin konkret që na ka dhënë Zoti, se deti na ka dhënë Perëndia, po për t'i optimizuar si mundësi, si oportunitete dhe për t'i shfrytzuar në mënyrën e dur, për të krijuar mirëqenie, për të krijuar ndërlidhje. Jeni në kontakte me ministrat homolog të rajonit për zhvilluar një vizion të përbashkët? Mos harroni që un kam vetëm 4 muaj të tjerë, kështu që tash me qenë se intervista e parë televizive të shfrytëzoi rastin që kishte për diçka. Edhe periudha shumë e shkurtër, gjithsesi un kam biseduar gjatë kësaj kohe me përfaqësuesit e EBE-s, i BRD-s, të gjithë institucionet që po merren me apo që janë të angazhuar për të asistuar Shqipërinë dhe vendet e tjera të rajonit për zhvillimin e koncepteve, projekteve në kuadër të procesit Berlinit. Ua kam sjell në vëmendje çështjen e zhvillimit të sektorit maritim dhe kam gjetur mirëkuptimin e tyre dhe besoj që është një domen që ne do duhet ta diskutojmë, ta debatojmë, ta planifikojmë dhe të kemi rezultate konkrete, të mos mbetemi thjesht. Duhet të kthehem pak tek rrugët pa e përfunduar këtë pjesën e dytë, por nuk më lë kurioziteti për një pyetje. Ju kanë ardhur biznesmen, ju ankohen apo ti kërkojnë një aeroport në jug të vendit? Ka një interes për një aeroport në jug të vendit. Është Vlora apo Saranda një destinacion i mundshëm? Do ta paraqykonim, po të thonim sot se cili do të ishte destinacioni. Por
Ne po ndërmarim një studim fizibiliteti për të parë se ku do të jetë më rentabël vendosja e një aeroporti në jug të vendit, dhe në përfundim të tij do të kemi një ide dhe një koncept më konkret. Çka do të thotë që nga 2020 nuk ka gjasa të kemi një aeroport? Duhet të paktën një vit fizibiliteti? Jo, studimi fizibilitetit besoj që nuk do të haj, apo nuk do të mundet të haj aq shumë kohë, por që gjithsesi duhet edhe në konceptin e pasi se një aeroporti në jug të vendit, do duhet të kemi parasysh që si ta ndërlidhim, apo si të kemi një proces që lidh aeroportin me detin, me rrugën, me turizmin, me zhvillimin ekonomik, me kargon, me punësimin, me shumë element që përbëjnë... Që të krijojë një paketë e plotë oferte. Që të jetë një paketë e plotë dhe që të ketë një koncept qëndrueshëm ekonomik edhe zhvillimor. Nga çdo ishulli i Greqisë ka fluturime ditore me Londrën? Po, e di. E di. Okej. Okay. Kthehemi pak te rrugët tona? Pa tjetër. Para se të ndrojmë për rrugët e të tjerëve. Sistemi i taksës për rrugën e kombit, ka hyrë në fuqi? E së pari nuk ka një taksë për rrugën e kombit, ka një tarif. Apo që quhet një... Për qytetarët, që quhet një... është dukur si taksë? Jo, nuk është taksë. Për mëtej për përmëndja tol... shpesh me euro dhe jo me lek? Atere, rruga e kombit, si kurse ju e dini, është në përfundim të procedurave të marjes me koncesion. Dhe ky koncesion, por së pari, para se të shkojmë ke kjo, duhet të sqaroj një diçka. Që ky është një proces që ka filluar që në vitin 2011, rruga e kombit e cila është arteria më e rëndësishme infrastrukturore, rrugore e këti vëndi, është ende e papërfunduar. Ka nevoj për... Sa kilometra janë të papërfunduara? Sa është kostoja fërsisht? Ka një përlogaritim? Atëre, ka një pjesë, ka ura papërfunduar, ka pak kilometra papërfunduar, ju e gjitha është autostradë. Ka nevoj për ndërhyrje në skarpatet e rrugve për të rehabilituar, për të pospasur rreziqe rrëshkitjesh. Ka nevoj për të përfunduar, plotësuar me siguri rrugore, me sinjalistik dhe pa dyshim pastaj ka nevoj që të mirëmbahet nga të gjitha, në të gjithë komponentet e saj. Në këto kuptim, koncesionimi i rrugës kombit apo i segmentit Milot-Morin përfshirë tunelin, është një proces i filluar nga vitit 2011, i cili është në përfundim, është miratuar kontrata nga ana e qeverisë, ka dhe disa detaje teknike që duhet të plotësoj koncesionari për ta marrë në dorëzim rrugën dhe për të filluar operimin e saj. Një element shumë i rëndësishëm që është shtuar në këtë kontratë me insistimin tim dhe me këmbgulin e gjithë grupit negociator, ka qenë që duhet kemi parasysh dhe efektet sociale që shkakton një operacion i tillë, sepse bëhet fjalë edhe për zona që kanë problematikë ekonomike, kanë vështirësi. Dhe zona që do shkojnë në shpinën e tyre. Dhe zona që do shkojnë nga rruga. Po patjetër që do shkojnë në shpinën e tyre dhe që duhet kalojnë nga rruga. Si do të funksionojë për ta? Do të kenë karta rezidenti? Ja, ju lutem. Dhe që do duhet të kemi një vëmendje të posaçme për t'ju zbutur sa më shumë efektet këtij procesi. Nëse ne do të kishte shteti do të kishte pasur apo do të kishte planifikuar më mirë financimin, buxhetimin dhe përfundimin e kësaj rruge, nuk besoj që do të kishte pasur nevojë për të shkuar në këtë zgjidhje. Por në kushtet ku ne jemi, apo buxheti i shtetit është për sot, për dje dhe për vitet që do të vinë, përfundimi, mirëmbajtja, rehabilitimi dhe operimi i kësaj rruge ka një kosto jashtëzakonisht shumë të madhe, e cila unë besoj që në kushtet ku ne jemi është e papërballueshme. Tarifa. Tani do të flasim për tarifën. Dhe për ata që mund të lehtësohen. Po dhe për ata që mund të lehtësohen. Me këmbgulen ton në negocim është përcaktuar që koncesionari do të jeti detyruar të japi, të ofrojë një sasi prej 120.000 eurosh në vit, për të zbutur efektet sociale të tarifës për gjithë banorët në nevoj të këti pelgu. Dhe këtu do të nëshkruajm apo do të lidhim një marveshje treshe midis ministris, si autoriteti, midis koncesionarit dhe midis bashkive që preken,
sepse praktikisht ata e dinë kush janë banorët me problematika të veçanta që konsiderohen familje në nevojë dhe që kanë nevojë të mbështeten, për të alokuar këto para për transportin që ata do të kryejnë përmjet kësaj rrugë. Dhe këtu nuk kemi parasysh të subvencionojmë kompanit apo të themi linjat e autobusëve. Këto para do të shkojnë direkt ke pasagjeri. Do me thënë, një pasagjer qytetar i kësaj zone që ka një vështirësi ekonomike i klasifikuar, i renditur si i tillë, pa dyshim që do të subvencionohet përmjet kësaj skeme për t'ia zbutur këtë, apo për të mos pasur këtë, për të mos pasur këtë problem. Sa është tarifa për të kaluar në tash të quajtur në rrugë kombi, se rrugë kombi nuk është plotësisht ende? Tarifa varion, sepse ka të bëjë pastaj edhe me, është si punë frequent flyer, se ju shkoni shpesh në Londër. Sa më shumë të thosh, aq më e vogël është tarifa. Tarifa është rreth 5 euro. Më pak se 5 euro. Si është për llogaritur me euro, se kishte një lloj irritimi ndaj rrjeteve sociale. Kjo është për llogaritur si e till nga një studim i IFC-s, duke pasur parasysh dhe të gjithë problematikën e mirëmbajtjes, ndërhyrjes që duhet bëhet në këtë rrugë. Po pagesa do të bëhet me lekë aty. Pagesa është me lekë. Do të ketë konvertim të përditshëm të euros me pagesa me lekë. Patjetër që pagesa. Pra janë 7000 lekë. Patjetër që pagesa është me lekë. Është me lekë. Kjo është një përllogaritje e kryer nga institucionet e specializuara, IFC-ja në rastin konkret, e cila, që të jemi shumë sinqert, ka propozuar një tarifë edhe më të lartë se sa kaq. Por që këmbgulja e palës shqiptare, po themi, në këtë rast, e autoriteteve shqiptare, ka bërë që kjo tarifë të ulet. A do të paguaj dhe buxheti i shtetit para për koncesionarin në këtë rast? Jo. Përfunduar rrugën, aksin e papërfunduar? Jo. Gjithçka do të jetë investimi i koncesionarit. Është investimi i koncesionarit. Që do të vijë nga të ardhurat e tarifës. Është investimi i koncesionarit që parashikon të jetë në rendin e 23-24 milion eurove për përfunduar rehabilitimin e rrugës dhe pastaj investimi që ai duhet të bëjë në infrastrukturë, në teknologji, në makineri për mirëmbajtjen e rrugës. A do të ketë kur fillon tamam tarifimi? Tarifimi do të fillojë mbasi të mbarojë gjithë procedura. Kështu që të rrinë të qetë banorët për çka kohë? Po patjetër që po. Për sa muaj sa të mbarojnë zgjedhjet apo? Kjo nuk ka lidhje, këto janë procedura që nuk kanë, procedurat e parashikuara nuk kanë lidhje me zgjedhjet, dhe këtë e them me sinqeritet, se po të kishte lidhje me zgjedhjet, nuk do të kishte përfunduar kur. Do të ketë rrugë të tjera mirëmbajtje e cilave do të kërkoj të jepet me koncesion? A keni një database, një hartë mundshme, rrugësh, aksesh? Kjo nuk është një rrugë që po jepet me koncesion thjesht për mirëmbajtje. Ju thashë që është një operacion shumë më i gjerë se sa aq, që ka të bëjë me ndërtim, rehabilitim, ndërhyrje në infrastrukturë, në sinjalistik, dhe pa dyshim pastaj edhe në operim dhe në menaxhim. Por që jemi në një proces vlerësimi të mundësisë për ndërtimin e rrugëve me forma të tjera përveç buxhetit të shtetit, sikurse janë PPP-t apo koncesionet, aktualisht jemi duke shqyrtuar një kërkesë të ardhur nga një kompani shqiptare për të ndërtuar me PPP, me koncesion rrugën e Arbrit. Proces i cili po ecën dhe që besoj do të shërbejë si një model edhe për proceset tjera të kësaj natyre. Aktualisht ju keni transmetuar edhe kryeministri ka bërë publike dhe një nismë Shqipëria 1 billion. Për të mundësuar një operacion përbashkët midis qeverisë, bankave të nivelit dytë dhe kompanive private shqiptare për të ndërtuar akse rrugore me një formë tjetër financimi. Bashkëpunimi, a është fizibël propozimi që ka ardhur nga kompania shqiptare për rrugën e Arbrit? Në çfarë kostoje ka dalë? Është nëse mund të bëhet publik. Në rendin e 200 milion eurove që është rreth 60% e vlerës së ofertës së paraqitur nga një kompani huaj për projektin fjalë. A garanton cilësi ky çmim? Ajo që dua të çfarë ndodh me tunelin? Është i parashikuar tuneli? Ajo që dua të ndaj me ju një
po themi një vlerësimi imi që e kam shprehur edhe në komisionet parlamentare, qoftë veprimtarive prodhuese, qoftë aty të ekonomi financës, është mënyra se si ne i trajtojmë kompanitë shqiptare, sepse ka i paragjykim shumë të madh për fuqinë, kapacitetet dhe cilësinë e punimeve që bëjnë kompanitë shqiptare. Ajo që unë kam vërejtur është që... Paragjykimi lind nga fitimet që kanë ato në raport me cilësinë e punës të lutëm, më qofë se do më lejosh të amaroj i den, do më mirë kuptosh pëstaj. Qfar ka ndodhur në Shqipëri me punët publike dhe me zhvillimin e infrastrukturës dhe investimet në infrastrukturë? Përgjithsisht kemi rendur mbas firmave të huaja, dhe praktikisht ajo që unë vërej sot është që problemet më të mëdha i kemi me firmat e huaja se sa me ato shqiptare. Dhe kemi penalizuar rritjen e kapaciteteve CV-ve dhe fuqizimin e kompanive lokale. Dhe me këtë kam parasysh që duke rendur pas emrave të mëdhej, ne kemi... Të cilët kanë kontraktuar kompani shqiptare më pas, kemi, të gjithë këta, të gjitha emrat të mëdhej më pas kanë kontraktuar në kontraktorë shqiptar, kompani shqiptare, të cilat kanë kryer volumet për të mëdhaja të punëve, me fitime shumë të vogla, ndërkohë që kompanitë huaja përgjithsisht kanë ardhur, kanë vënë emrin në këto investime. Me këtë ne kemi penalizuar zhvillimin e kapaciteteve vendase, kemi penalizuar ekonominë e vendit, sepse janë para që duhet qëndronin dhe kanë dalë jashtë. Kemi penalizuar pasurimin e CV-ve të kompanive të ndërtim të infrastrukturës në Shqipëri, në mënyrë që dhe këto nesër të kenë mundësi të konkurojnë në tregjet huaja dhe të bjen para në Shqipëri, dhe jo paratët që ne hedhim në infrastrukturë të dalin jashtë Shqipërisë, dhe pa dyshim pastaj për të rritur dhe kapacitetet e tyre për të krijuar më shumë punësim, për të krijuar më shumë mundësi zhvillimi për vendin. Pse ndodh kjo? Sepse ne kemi disa klauzola ligjore apo disa procedura ku për një kompani shqiptare që të marrë pjesë në një tender të këtyre përmasave do duhet të ketë për shembull 40 milion euro xhiro 2-3 vitet e fundit në punë të ngjashme. Po nuk kemi ne kaq punë publike për t'i ofruar këtyre kompanive që këto të arrin këto parametra. Kështu që jemi detyruar shpesh marim hua një emër tuaj për punë që i bëjnë kompanitë shqiptare. Dhe ndërkohë kjo rrit kostot, nxjerr jashtë paran dhe nuk i lë kompanitë vendase shqiptare që të rriten. Unë besoj që modeli i propozuar nga kompania në fjalë, shpresoj, besoj që do tjetë i suksesshëm. Kur mund të ketë marrëveshje? Por dhe çdoj modeli tjetër apo çdoj projekti tjetër që vjen i propozuar, i financuar dhe izbatuar nga i kompani shqiptare, do të ishte shumë më mirë për ekonominë e vendit dhe për zhvillimin e gjithë sektorit, se sa të rendim pas thjesht emrave të huaj me punëtorë shqiptarë. Ka bariera ligjore për këtë? Se zakonisht në tendera specifikohen që duhet të jetë këtë? Ka edhe bariera ligjore, sepse një pjesë e tenderave janë edhe me financim të huaj dhe duhet të respektu edhe disa parametra, apo disa kushte, apo disa klauzola që ato kanë. Por që gjithsesi unë besoj dhe vlerësoj që kjo duhet të ishte i fushi, ne duhet të eksploronim shumë për të gjetur gjithë mekanizmat e nevojshëm për të fuqizuar kapacitetet e ndërtimit të infrastrukturës në vend. E keni ndarë këtë vizion, këtë shqetësim edhe me kryeministrin? Në qeveri keni diskutuar? Dhe është dakord? Në qeveri, nuk është se ka pas një mbledhje specifike të qeverisë për këtë, po që e kam trajtuar këtë si ide. Po patjetër. Kur mund të ketë një përgjigje për rrugën e Arbërit? Një vendimmarrje, një... Besoj që brenda pranverës. Brenda pranverës do të kemi një gjë. Ka një set procedurash, sinqerisht, që të mos themi premtime që mund duken pastaj elektorale. Do të flasim për to. Por besoj që do të ishte një operacion në këtë sektor shumë pozitiv zhvillimi i këtij projekti. Dhe po e mbështesim maksimalisht me gjithë kapacitetet dhe mundësit tona për ta avancuar atë. Okej, kam publicitet, mos u largoni se do të flas me ministrin Dervishaj edhe për çështjet elektorale, edhe për koalicionin, për gjithë ato kuriozitete që duket se nuk i kanë shpëtuar dot debateve për plasjeve televizive ditëve të fundit. Mos u largoni. Jemi rikëthyre për të vazhduar dhe pak me rrugët, se pasaj kam realisht që është jenë politike dhe do doja që ti rrisnim dhe temperaturat në studio. Ju i përbaluat të ftotin pa grip, pa probleme? Më zuri gripi para se të fillot të i ftotin. Para, kështu që paske hequr të keqen edhe më herët.
Në kuadër të mirëmbajtjeve, është folur nga Ministria e Transportit edhe për një reformë në sistemin e kompanive të sigurimeve. U fol disa muaj më herët, të cilët kanë një detyrim që të paguajnë për dëmet që shkaktojnë aksidentet të mundshme. Apo zbatohet ky detyrim i tyre? Kjo që ju sapo thatë ka të bëjë me periudhën e ndërtimit dhe administrimit deri në dorëzim të veprave nga kompanitë që ndërtojnë rrugët, sepse çdo projekt ka dhe një proces të sigurimit të Pra në momentin që është marrë dorëzim nga ministria, nga autoriteti përgjegjës rrugë, nuk ka më kompania. Në momentin që merret ndërzim nuk ka më, por gjithsesi është një ide që aplikohet në shumë vende të botës që edhe rrugët sigurohen. Por që ka nevojë për buxhetet përkatëse. Ai kemi ne këto mundësi sot, duket sikse ai paguajnë detyrimet kompanitë e sigurimeve, keni ju informacion në lidhje me dëmet që i shkaktohen rrugës për shkak të aksidenteve? Kur janë makinat e siguruara? Kur janë makinat e siguruara, e kanë për detyrim që të kryen edhe dëmshpërblimin. E bëjnë të? Ky proces ka filluar para disa vitesh në Mosgaboj, për një vit është zbatuar, pastaj është pezulluar si marrëdhënie. Për këtë nuk kam një përgjigje shumë saktë për të të dhënë, por që ne jemi duke parë edhe një detyrim tjetër që kanë kompanitë e sigurimeve për të zhvilluar dhe projektet përbashkëta. Kanë disa fonde që ato duhet i vënë dispozicion të Ministrisë të Arëshës për sigurinë rrugore, për cilat po shikojmë se cili do të ishte projekti më optimal për ti përdorur. Përse takon rrugëve të reja, në procesin e Berlinit është folur për ndërtimin e rrugës Nish Prishtinë Durrës. A keni informacion që po ndodh me këtë aks? Është përsa kohë projekti është ende në diskutim dhe besoj që në samitin e Romës do të ketë një qartësim më të madhe për mënyrën e financimit të tij. Do të mblidhen Trieste, ishte menduar në Rom, po do të mblidhen Trieste. Në Trieste, më saktë, vlen për të pritur dhe për të parë. Gjithsesi, ky aks parashë pjesën shqiptare, pjesën kosovare dhe pjesën serbe. Pjesa kosovare dhe pjesa shqiptare. Është një ushtrim rajonal i bërë qëllimisht nga Berlini. Pjesa kosovare praktikisht janë optimale segmentet dhe janë pothuajse të kryer. Pjesa vjen për të parë se si do të financohet Nish Merdare, që është kufiri ku lidhet Kosova me Serbinë. Megjithatë, përsëri i kthehem asaj që ne diskutuam pak më parë, që një aks i tillë kaq i rëndësishëm infrastrukturor, rrugor, pa një pikë hyrëse po të këtyre cilësive, të këtyre parametrave, që është një port detar me kapacitetet mjaftueshme dhe të nevojshme për të zhvilluar pastaj gjithë fluksin e nevojshëm të transportit dhe të trafikut ekonomik dhe të mallrave, sepse nuk flasim thjesht për transport qytetarësh apo turistësh apo njerëzit zakosh, po flasim për transport ekonomik. Trailerësh. Do duhet që të optimizojë në këtë koncept. A ka projekte të tjera që po bëhen në kuadër të procesit të Berlinit? Praktikisht Shqipëria është duke avancuar dhe duke përfunduar një projekt shumë të rëndësishëm infrastrukturor të transportit, sikurse është ndërtimi i Hekurudhës, Durrës, Tiranë, Rinas, i cili është drejt përfundimit të procedurave paraprake, më pas do të përzgjidhet në bashkëpunim me IBRD-n dhe në monitorimin e IBRD-s kompania që do të kryej këtë vepër. Është një investim shumë i rëndësishëm, prej rreth 95 milion eurosh, një pjesë të cilave janë... Nuk është tren elektrik? Jo, është tren me shpejtësi të lartë. Tren me shpejtësi të lartë dhe me që parashëh një ndërhyrje infrastrukturore në të gjithë aksin e Hekurudhës, me stacionet përkatëse, me një lidhje me aeroportin e Rinasit, dhe që do të financohet nga fondi i investimeve për Ballkanin Perëndimor, i cili është fondi kryesor në kuadër të projektit të procesit Berlinit, dhe nga Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, dhe besoj që do të jetë një sinjal shumë i mirë për zhvillimin e transportit e Hekurudhor dhe Hekurudhës shqiptare,
në tërsinë e saj, i cili duhet të themi timi shumë sinqert, është një sektor i vdekur praktikisht. Po, do ndale faktik tek sektori i ekurudhave, sepse është folur edhe për privatizim të mundshëm? Partneritet me privatin? Partneritet publik-privat, po. Pra do të ketë ekurudha private? Do të shikojmë, do të partneriteti publik-privat nuk do të thotë që ekurudha është private, sepse edhe rrugët që operohet nga private. Edhe rrugët që mund të ndërtohen me partneritet publik-privat janë asete nacionale dhe pronacionale, por që operohen nga aktorë tjerë përveç shtetit, pra që janë privatët në rastin konkret. Pse jo, nëse ekzistojnë mundësit, ekziston interesi, do të jenë projektet përkatëse, absolutisht po. Është një sektor i cili ka do duhet të ketë më shumë prioritet, më shumë vëmendje dhe duhet të jetë gjithashtu më i financuar nga buxheti i shtetit. Kjo është e pamundur, por në kuadër të projekteve të zhvillimeve rajonale, patjetër që po. Domethënë nga që do të kemi një ekurudh Tirana-Rinas, është lënë rruga kthesa e Rinasit për në Durrës e pandryquar? Kthesa e Rinasit në Durrës pa ndryquar? Nga Rinasi e tutje për në Durrës nuk ka ndryqim. Apo ka? Nuk, në qofë se flasim... Se rezulton. Në qofë se flasim për kthesën që shkon për në Rinas, ajo është ndryquar. Dhe në Rinas është shumë ndryquar. Flas nga Rinasi e tutje në Durrës, nga Rinasi e tutje... Ndalon ndryqimi. Do duhet që të bëhet ndryqimi dhe aty. Po pse nuk bëhet, apo? Nuk kalojnë të huaj atje. Çështje buxheti. Jo, çfarë ndodhi realisht me Tiranë-Durrës? Se pati shumë polemika, akuza, kritika, u ndërtuan, u mbollën palma në një vend që do bëjë një korsi e re, do hapë një garë tjetër për ndërtuar korsin. Si është e vërteta? Atëherë, ndërhyrja në segmentin e autostradës Tiranë-Durrës nuk është kryer nga autoriteti rrugor shqiptar dhe nga ministria, është kryer nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, në mos gaboj. S'keni si gaboni, si bashkëpunoni me ta? Ka një... Apo nuk bashkëpunoni? Bashkëpunojmë ngushtë. Ka një proces të një projektimi fizibilitetit, një studimi fizibilitetit për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës, për zgjerimin e saj në tre korsin se cilën anë, i cili është drejt përfundimit si koncept për të nxjerrë më pas dhe vlerat përkatëse të ndërhyrjes që do të duhej të bëj, dhe do të shikohet më tej ecuria e implementimit të tij. Por që gjithsesi do të duhej që Tiranë-Durrës të kishte edhe një aks tjetër, po të themi, që është aksi i vjetër nga rruga e Ndroqit. Nga rruga e Ndroqit, e cila pse jo mund të ishte... Po që nuk është e parashikuar pak në buxhetin e këtij viti? Nuk është e parashikuar në buxhetin e këtij viti, por mund të ishte një rrugë e parashikuar në përmjet një partneriteti. Por jo për këtë vit? Apo mund të shikojmë mundësit se të duhet të buxhetuar? Në rrasë do të ketë një palë të interesuar, pa tjetër që është e mirë pritur për të diskutuar. Ka ndryshuar që ndrim LSI-a për PPP-t për partneritetin privat publik? Po e shoqë e përmend në shpesh sot si mënyrë bashkëpunimi realizimit projekteve. Nuk kanë, atëre, që t'jemi të qartë, partneriteti publik-privat është një proces i rëndësishëm, i provuar i sukseshëm në shumë vënde, është shumë e rëndësishme dhe e nevojshme për të kuptuar mënyrën e hartimit të një raportit t'il dhe mënyrën e zbatimit një raportit t'il. Përsa po flasim për infrastrukturën, këto janë para, apo themi në rast të një projekti të kësaj natyre, të një PPP-je, këto janë para që privatët i vënë dispozicion publikut. Ndërkohë që ne jemi kundër atyre PPP-ve apo të koncesioneve që paratë e publikut i vënë në funksion privat. Apo të themi kemi diferenca në trajtimin e këtyre lloj koncesioneve. A ka më borxhe qeveria e Shqipërisë ndaj kompanive ndërtuese? Po, patjetër. Ka ende? Po. Janë serioze? Do të mund të shlyeni këtë vit apo si është situata? Besojmë që do të shlyejmë. Edhe kompanive të mirëmbajtjes rrugëve u kemi borxhe që t'jemi të qartë. Edhe të jemi të qartë edhe për këtë pjesë, po. Pse? T'jemi të qartë kur kërkojmë llogari. Jo, thoni ju e besoj që jemi të qartë, po. Jo, kur them t'jemi të qartë është në idenë që ajo që diskutuam pak më parë, apo e kryejmë punën si duhet. Në kushtet kur edhe nuk i kemi paguar disa prej tyre, apo u kemi borxhe më saktë, besoj që në pjesën më të madhe të tyre,
e kanë marrë seriozisht dhe janë kanë funksionuar seriozisht për përballimin e kësaj situate që diskutuam pak më parë. Apo ndërton qeveria aktuale rrugë apo përfundon rrugë të mundshme duke u marrë borx, duke u pasur borx kompanive? Duhet kemi parasysh se si funksionon një kontratë e një projekti caktuar infrastrukturor e një rrugë në rastin konkret. Në fakt, në qofë se do të se flitet shumë për shtetin ligjor kohë të fundit edhe bëhet mirë, në qofë se do t'i referohemi saksi shtetit ligjor është respektimi i kontratës. Qofë respektimi i kontratës politikanëve me qytetarët, qofë respektimi i kontratës të qytetarit me ligjit, qofë respektimi i kontratës biznesit me shtetin, apo anasjeltas. Çfarë është një projekt rrugor, apo themi një projekt infrastrukturor, është një kontratë në fund ditës. Kompania X apo Y ka fituar një kontratë, dhe brenda kësaj kontrate ka dhe detyrimet përkatëse, ka dhe kozgjatën përkatëse të procesit. Kompania ka detyrë të përfundoj projektin, kontraktusi ka për detyrë të paguaj kompanin për përfunduar projektin. Në qofë se ne, apo shteti, gjatë gjithë tyre viteve, nuk i ka paguar kompanit për të përfunduar projektet në kohë, kush e ka fajnë këtë rast? Kompania që s'ka përfunduar, që i ka kaluar afati, apo shteti që s'i ka dhenë dhe s'i ka lokuar parat? Do me thënë, kjo është një mardhënje... A ndodhë më kjo, se e kuptojt pak në kryeministri e ka thënë që kjo ka ndodhë në kone qeverisë më pashme. Ndodhë akoma? Kjo ndodhë akoma, sepse projektet e pa përfunduara dhe të trashguara nga qeveria më pashme, janë ende me dhjetra. Do me thënë, alibia që nuk patë mundësi të investonin për rukët e reja, se shlujen borgjet bje, nuk qëndronë? Nuk e mendoj tamam kështu si që thoni ju, sepse realisht projektet i kthemi dhe njërë që është e sfilim, planifikimi mënyrë strategjike, hapja e projekteve më shumë se që mund mbaj bugjeti shtetit dhe prashikimi apo planifikimi a fatmesën i ti, është katastrofë, sepse është e pa mundur për të operuar. Dhe në këtë kuptim, ka shumë kontrata që ju kanë kaluar afatet, me vite, të cilat do duhet përfundojnë. Prandaj, kur planifikojmë bugjetin e shtetit dhe shpenzojmë në infrastruktur, të çfarë lloj natyre që ofta jo, duhet jemi shumë qartë dhe strategjik në vendimarje. Ku kanë efektivitetin më të madh parat që ne shpenzojmë, sepse nuk janë parat tona, janë parat e taksa paguesve. Dhe në qofë se ne nuk i përfundojmë këto projekte, ne krejmë vështirësi për kontraktorët, për qytetarët dhe për zbatimin e ligjit mbi gjitha. Kështu që është një mardhënje cila nga këndvështrimet ndryshme trajtohet në mënyrë ndryshme, disa i bëjnë me faj kompanit, cilat gjithashtu kanë fajt e tyre, pa dyshim, disa bëjnë me faj shtetin që gjithashtu dhe i ka fajt e veta, disa bëjnë me faj trashgimin në 2013, si gjithashtu dhe jo ka problemet e veta, do me thënë, është një kompleksitet fajesh që ne në lë pa përfunduar disa vepra të rëndësishme publike, të cilat duhet fokusohemi për ti përfunduar. Do të mund të bëni këtë në vitin 2017 për një pjesë mirë tyre? Besoj që po. Keni një shifër, Ministri Dervisha, sa është borxhi që keni kompanive? Dhe po punohet, sa është borxhi ndaj kompanive nuk është një çështje teorike. Jo, praktike, shifrën duha. Po praktike fare duhet ju them këtë gjë që kompanit operojnë si pas kontratave dhe kanë lirshmërinë që kur shteti ka një afat caktuar kohor dhe kur shteti nuk është, apo bugjeti nuk është përgjigjur, ato avancojnë me punime dhe faturojnë punimet e tyre. Dhe këto punime pastaj, këto fatura u paguen nga shteti, nga bugjeti i arshëm. Prandaj është ja zakonisht e rëndësishme ajo që diskutuam gjatë gjithë kësaj kohe. Po një shifër se kemi, sa është detyrimet aktuale që i ka buxheti i shtetit? Po është... Kompanive të ndërtimit? Është disa milion euro. Disa milion euro? Po, pa tjetër që po. është disa milion euro. Nuk do ma thoni shifër në plotë. Tani me pikë presje... Oke. Ka borç. Koalicioni si po shkon? Në mënyrë shumë optimale, drejtë përfundimit të mandatit, dhe pa dyshim me përgjegjësinë dhe përgjegjshmërinë për të bërë një vlerësim të punëve që ka bërë gjatë këtyre 3 viteve e gjysmë.
Ka filluar ky proces i vlerësimit mënyrës si ka funksionuar koalicioni në këto 3 vit? Nuk e di brenda partisë Lëvizje Socialiste për Integrim, apo brenda partisë socialiste, po dhe në gjykimin tuaj, si ka qenë bashkëpunimi? Unë mendoj që koalicioni ka pasur prioritetet e tij, ka pasur problematikat e tij. Duhet jemi koshient dhe të qartë me veten. Jo brenda një koalicioni, por brenda dhe një partie, sikur e vetë qeverisi do ketë divergjenca, do ketë mendime të ndryshme, do ketë prioritete të ndryshme. Nëse do të pyesni mua, unë them që prioritet është infrastruktura, nëse do të pyesni një koleg timin, do të thotë që prioritet është nëse do të panëriti do thoshte bujqësia. Bujqësia, patjetër që po. Do të Manjani do thoshte drejtësia. Po, patjetër që po. Po është shumë e rëndësishme është mënyra se si koalicioni dhe marrëdhënia politike prioritarizon prioritetet më të rëndësishme të këtij vendi. Padyshim që gjatë këtyre 3 viteve gjysmë ka pasur shumë suksese. Janë përmbushur shumë nga objektivat e përcaktuara apo themi e vendosura në platformën e këtij koalicioni. Sikurse kudo ku punohet ka vend për përmirësim, ka vend për reflektim, ka vend edhe për korrigjim, ka vend për të kërkuar dhe falje për ato gjëra që mund të ishin bërë më mirë apo që duhen bërë më mirë. Sepse në fund fundit edhe ndjesa kur është ndjer, është e mirëpritur. Besoj që ka hapësirë. Ofisni për ndjesë të koalicionit ndaj qytetarëve apo ndjesë të aleatëve me njëri tjetrin? Këtu bëhet fjalë për sa deliverable jemi ne për qytetarët, atë që ofrojmë ne qytetarëve. Ai kemi përmbushur ne pritshmëritë e qytetarëve apo jo? Pastaj ja kanë përmbushur koalicioni partitë pritshmëritë njëra tjetrës apo me njëra tjetrën? Kjo është çështje që nuk intereson shumë qytetarëve. Edhe më intereson se varet humori i koalicionit. Kjo është për transpozohet edhe në nivel baze. Kjo është për ku duket se marrëdhënia nuk është aq e mirë, për mos të problematike. Është për bisedë kafenesh për të kaluar kohën, domethënë se si kalon çifti në koalicion. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që sa i kemi përmbushur ne pritshmëritë e qytetarëve dhe sa jemi përgjigjur ne ekzigjencave të tyre, kërkesave të tyre dhe po themi aspiratave të tyre dhe në raport me premtimet dhe me angazhimet elektorale, a jemi ne në rrugën e duhur, apo kemi devijuar, apo kemi pas mundësi të bëjmë më mirë? Si ju del bilanci? Unë mendoj që ka gjëra që mund t'i kishim bërë shumë më mirë. Ka gjëra që mund t'i kishim bërë shumë më mirë. Janë gjëra që kryesisht mund t'i kishim bërë më mirë Partia Socialiste, apo dhe vetëlësia? Unë besoj që ka vend për reflektim këtë gjitha palët. Pa dyshim që më i madhi ka nevojë të reflektojë më shumë, po dhe i vogli ka nevojë të reflektojë. Që të bëhet më i madh. A ka filluar ky proces reflektimi brenda në koalicion? Besoj se gjitha palët në diskutimet e tyre të brendshme e bëjnë këtë debat. Edhe përpiqen të kuptojnë atë që kanë bërë si duhet dhe se si do të ballafaqohen me 4 muajt në vijim dhe më pas edhe me fushatën zgjedhore. Por që të jemi të sinqertë, përsërisë ka pasur arritje, ka pasur divergjenca, ka pasur dhe këndvështrime të ndryshme për të arritur të njëjtin objektiv, sepse edhe kjo është e rëndësishme për të diskutuar dhe për të kuptuar. Gjithsesi, t'ia lëm kohës për të parë deri në fund apo themi përmbushjen e objektivave në raport me qytetarët. Në gjykimin tuaj, në këndvështrimin tuaj, si duhet të dalë Lëvizja Socialiste për Integrim në këtë zgjedhje? E vetme apo me Partinë Socialiste? Unë besoj që spari Lëvizja Socialiste për Integrim ka një përgjegjësi të madhe që e ka ushtruar gjatë gjithësaj kohe dhe që do ta ushtroj po me kaq përgjegjshmëri edhe në muajt në vijim për t'u përgjigjur marrëveshjes dhe marrëdhënies me qytetarët në vitin atë angazhimi që mori në vitin 2013. Për sa kohë jemi ende në përmbushje të këtyre përgjegjësive dhe jemi dhe në kohën e përshtatshme për të reflektuar në mënyrën se si ne jemi qasur këtyre përgjegjësive, si kemi ushtruar këto përgjegjësi, si jemi përgjigjur qytetarëve. Dhe a janë qytetarët, a kanë marrë qytetarët mbrapsht gjithë angazhimin tonë si parti politike, por dhe si forcë e rëndësishme në koalicion, besoj që duhet jetë një analizë e thellë. Duhet jetë një analizë e thellë dhe për të kuptuar edhe pastaj të gjitha elementet që do të bënin të mundur që ne të shikonim akoma më përpara.
A është e gatshme Lëvizja Socialiste për integrim të ketë të përballje me qytetarët dhe me angazhimet që kanë ndërmarrë e vetme? Atëherë më lejoni t'ju kujtoj shumë shkurtimisht historinë politike dhe elektorale të LSI-s. LSI-a ka garuar në vitin 2005 vetëm. Dhe është përballur me të gjithë vështirësitë, ashpërsitë, presionin e zgjedhjeve të vitit 2005. Pamarësisht se shumë njerëz sot e harrojnë dhe nuk e përmendin dhe çuditen shumë se si rritet kjo parti. Lejoni t'ju kujtoj që ka qenë vetëm parti në vitin 2005 që ka marrë afërsisht 120.000 vota në votimin e drejtë për drejtë kandidatëve, dhe atëherë ka qenë sistemi përzier dhe rreth 120.000 vota edhe në proporcional. Ndërkohë që partitë mëdhaja dolën nga 5-6% sepse aplikuan të ashtë quajturën dhe të famshmen vot taktike, duke rritur artificialisht partitë tjera. Dhe e filloi në vend që ta fillonte jetën e saj parlamentare me një numër shumë të lartë deputetësh, e filloi me 5 deputetë. Në zgjedhjet e dyta elektorale të vitit 2009, ku LSI-a ka marr pjesë, mos harroni që u ndryshua kodi zgjedhor, besoj ju kujtohet greva e uris, ndryshimi e papërfaqësuar LSI-a në asnjë nivel të administrimit të zgjedhjeve, praktikisht e zhveshur nga çdo e drejtë. 5 mandate të arta. Dhe mori 4 mandate. 4 mandate të arta. Pastaj shtohen rrugës ato. Pavarësisht presionit, dëshirës, qëllimit për ta sfumuar, eliminuar dhe pse jo zhdukur. LSI-a është një parti mbijetuese. Dhe është një jo vetëm mbijeton, por mbijeton duke u rritur. Dhe ka aftësinë që të mësoj nga historia e saj, por dhe nga historia e tjerëve dhe të reflektoj. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ajo që kemi bërë, çfarë na ka ofruar, çfarë na ka prodhuar dhe çfarë kemi mësuar. Sepse besoj që LSI-a ka se të mësojë nga historia e saj, dhe nga historia politike, dhe nga angazhimi politik, dhe nga veprimtaria, dhe nga e gjithë, po themi, e gjithë mënyra se si zhvillohet politika në Shqipëri. LSI nuk i trembet asnjë sfide. As të dalë vetëm në absolutisht jo. Nuk i është qeshur. Absolutisht jo, nuk i trëmbet absolutisht lësfide. A ka një nga skenarët e mundshëm? Por, a është ky vendimi që do marrë LSI-a? Kjo, jemi ende jemi në koalicion praktikisht, kemi ende kohë për të ushtruar përgjegjësitë tona në përfundim dhe detyrimet që ne kemi ndaj qytetarëve deri në përfundim të mandatit të koalicionit dhe besoj që vendimi do të merret në kufitë. Dhe besoj, jo nuk po them këtë gjë. Nuk po them këtë gjë, po them që kemi kohë të mjaftueshme për të parë se si do të ecim tutje. Një koalicion me gjykimi personal në raport me koalicionin është që kur hym në një koalicion, eksperienca këtij koalicioni apo e një koalicionit më parshëm na ka mësuar që ne për koalicione nuk hyet thjesht për të, në Shqipëri ka ndodhur që koalicionet janë krijuar për të krijuar ekuilibrat, numrat, votat. Është shumë e rëndësishme që të ndajmë projektet politike, të ndajmë prioritetet politike, të negociojmë për dhe të bijmë dakord për ato që janë qëllimet madhore të koalicionit. Shpesh jemi bashkuar pa e diskutuar këto, apo hajtë se i flasim rrugës. Jo, në fakt, në një prill ne jeni bashkuar për një marveshje 8 vjeqare me Partinë Socialiste. Jeni dhe dishëm për këtë? Po, pa tjetër që po. Por marveshje 8 vjeqare ka objektivat e saj. Të shikojmë se si janë realizuar objektivat e 50% që të 8 vjeqit për të vendosur objektivat e 4 viteve të arshëm, për ta konsoliduar akoma dhe më shumë marrëdhënien dhe për të qenë më të qartë për pritshmëritë e qytetarëve në raport me atë që do ndodhi nesër. A i kemi përmbushur sa duhet këtë pritshmëri gjatë këtyre 4 viteve? Duhet hezitimi i varet vetëm nga analiza e brendshme që do të bëni. Po, është, ju thash që çdo parti ka nevojë të reflektojë për gjërat që ka bërë mirë dhe për gjërat që duhet bëjmë më mirë, apo gjërat që si ka bërë si duhet. Thatë që jeni një parti mbi tuese dhe ndaj plotësisht këtë. Por jeni një parti të paktën në këndvështrimin e një pjesë të opinionit, një parti që ju pëlqen pushteti gjithashtu. Do ta sakrifikoni atë? Atëherë, unë nuk di në një parti që garon për të humbur. Për që në opozitë. Jo, varet si hynë në garë. Në politikë nuk ekziston kjo koncept. Gjithse kush ka disa ide, ka disa prioritete, ka i programë.
dhe garon që programi ditet fitues që të ketë mundësi që ta zbatoj atë. Absolutisht. Dhe partia më e vogël hyn për të fituar. Asnjëri nuk besoj që keni dëgjuar ndonjëherë në një parti që hyn garë për të humbur. Kështu që përmbetepër DSI-ja që ka hyrë në gara shumë të vështira dhe ka sfiduar establishmentin dhe ka sfiduar edhe të gjithë, po themi, strukturën politike të kohës dhe jo pas sukses. Kështu që padyshim DSI-ja nuk hyn përveçse për të fituar. Dhe për të avancuar projektin e saj politik, programin e saj dhe marrëdhënien e saj me qytetarët. A e ka Lëvizja Salise për intrigim, djesë për insistimin, po e di që dhe gazetat vona ndjekin dhe gjithë kanë kuriozitet të din. A e ka në ushtrimet e veta që bën opsionin për dal e vetme në këto zgjedhje, duke menduar gjithmonë qëllimin final, pushtetin, realizimin objektivave të strategjisë saj, integrimit evropian? Përsa ko jemi politik, jetojmë politik, kontribojmë politik dhe aspirojmë të çojmë përpara projektin ton politik, çdo opsion është i mundshëm, patjetër që po. Patjetër që po. Mirë. Patjetër që po. Po kjo s'do të thotë që do dalim vetëm, por çdo opsion është i mundshëm. E kuptoj, e kuptoj. Fakti që edhe keni menduar, jeni reflektuar, jeni referuar edhe të kaluarës akteve gati mbijetuese kur të tjerët ju vendosën në shënjeste. Nga vim ku jemi dhe ku duam të shkojmë, kjo është dilema, sfida. Fakt, pyetja kjo është, ku doni të shkoni, se në pushtet jeni. Dhe nuk është e rëndësishme të jemi në pushtet. E rëndësishme është se si ushtrojmë pushtetin. E rëndësishme është se si e përdorim pushtetin. Dhe e rëndësishme është se si pushteti që administrojmë përkthehet apo kthehet në mirëqenie për qytetarët, në zhvillim të vendit, në progres, në Shqipërinë, jo thjesht një vend me më shumë mirëqenie dhe me më shumë mundësi për çdo qytetar këtu brenda, por edhe Shqipëria si një faktor i rëndësishëm paqe, stabiliteti në rajon dhe me gjërë, marrëdhëniet padyshim me të gjithë shqiptarët në që jetojnë në rrethet e qarkë Shqipërisë, në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi dhe më gjërë, për të qenë jo thjesht një partim pushtet. Qëllimi i LSI-s dhe synimi i LSI-s nuk është që tjetë një partim pushtet. Partim pushtet. Ju tha të konsolidohen objektivat që nuk e kam shumë të qartë. Nëse do rritet pazari apo do negociohet diçka më konkret. Jo, s'është pazari, po të ja të konsolidim objektivat. Ju a shpjegoj me pak fjalë. Në rast se do t'i referohemi LSI-s vitit 2009 dhe un jam një nga themelues, më fal 2005-s, 2004-s, 2005-s. Un jam themelues i kësaj partie. Kujtohet se si në atë kohë janë bashkuar me ne po themi, nxënës të shkollave të mesme, student, njerëz rreth 20 vjeç apo edhe më pak, të cilët sot janë nga 34-35 vjeç, domethënë, dhe kanë një jetë në këtë parti. Dhe se si ky grupim, njerëz i shtrinj me aspirata, me ide të reja, me një kulturë komplet tjetër, me një solidaritet komplet të ndryshëm nga që kemi parë, ka avancuar, ka zgjeruar rrafët e veta dhe ka krijuar këtë profil kaq dinamik për LSI-n. Ky është i projekt që padyshim nuk mundet as të mbahet pezull, as të pengohet, përveç se të zhvillohet dhe të avancojë. Sepse nuk është i projekt i LSI-s, është i projekt i të ardhmes, është i gjeneratave që po vinë. Dhe këto gjenerata kërkojnë të shikojnë më shumë mundësi, kërkojnë të jenë më të angazhuara, kërkojnë të jenë më të respektuara, kërkojnë të jenë më të dëgjuara. Dhe padyshim që LSI-ja është një hapësirë jo thjesht politike, është një hapësirë njerëzore që u përmbush këto ekzigjenca dhe këto aspirata. Kështu që padyshim që ky është një projekt që nuk mundet ndërpritet nga askush. Do të vazhdojë të ecë përpara. Okej, kam publicitet, kam ende pyetje politike kur të rikthehemi. Mos u largoni. Jam në intervistën e parë televizive që nga marrja e detyrës së ministrit transporteve dhe infrastrukturës Sokol Dervishajt, po flasim fakt për koalicionin qeverisës, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Socialiste, një po bënim një lloj skenari, ekuacion është mundshëm, po më e Partinë Demokratike në koalicion e përjashtoni? Jemi në koalicion me Partinë Socialiste, sapo e that. Pastaj Partia Demokratike ka deklaruar që nuk bën koalicion me asnjë parti që bashkëpunon me Partinë Socialiste, kështu që e ka është opcioni përjashtuar. Edhe pas zgjedhjeve mbetet një opcioni përjashtuar, apo? Do t'jetë verdikti i popullit që do të vendosë? Sovrani. Sovrani. Po koalicioni me PD-un, si po shkon në këndvështrimin tuaj? P
PDU-ja është bashkuar koalicionit aktual. A ka rivalitet mes LSI-s dhe PDU-s? Ja, ja. Nuk mund të ketë rivalitet midis LSI-s dhe PDU-s, sepse për masat e partive nuk e lejojnë rivalitetin. Në kuptimin do me thënë që tjetër aspirat ka, apo tjetër qasje politike dhe elektorale ka LSI-ja, tjetër qasje dhe politikë elektorale ka PDU-ja, e cila e konsideron vetën si parti e bashkuar rreth një kauze që ka të bëjë me një problem historik. Përsa LSI-ja ka tjetër diapazon dhe tjetër histori të saj dhe nuk është krijuar për një kauzë saj natyre, po është krijuar për një kauzë shumë më të madhe sa kaq. Pra kurtoni për masat e LSI-s dhe PDU-s, e konsideroni PDU-n si parti të vogël? Nuk e konsideroj, numrat janë ato që e vendosin një parti është e madhe apo e vogël, nuk është çështje konsiderimi i askujt. Ajo që po thoja është që LSI është krijuar dhe ka që në emër të përcaktuar Lëvizja Socialiste për Integrim, do të thënë qëllimi primar dhe boshi rreth cilit është mbledhur dhe është konsoliduar krijimi, zhvillimi, rritja, konsolidimi i LSI-s është integrimi i vendit, integrimi evropian dhe integrimi i brendshëm i shqiptarëve. Kjo ka qenë kauza mbi cilën është mbështetur krijimi i LSI-s dhe ka avancuar projekti politik. A e sheh me frikë LSI marrëdhënien PS-PDU? Absolutisht. Apo një dalje të tyre bashkë në koalicion? LSI nuk sheh me frikë asnjë lloj marrëdhënie të asnjë partie me asnjë parti, sepse ju thash pak më parë që kur nuk kemi pasur frikë marrëdhënien PS-PD për ndryshimin e kodit zgjedhor në 2008-ën dhe daljen vete dhe po themi sfidën e madhe të vitit 2009, pa dyshim që LSI nuk i friksohet asiloj, po themi ekuacioni politik. Ju njiheni të pakte në publik si njëri afërt me Ilir Metën. Keni dini se shdo bëja i me koalicionen? Zoti Meta i ka shprehur shumë qartë, besoj, qëndrimet e ti. Ka shprehur dhe mendimin e tij personal, por ka shprehur dhe mendimin e tij institucional, ku ka bërë të qartë që edhe individi më i fuqishëm apo më i rëndësishëm apo pika e rëndësës më e qëndrueshme në një parti është i pamjaftueshëm për të marrë vendim. Janë forumet, institucionet, është bashkësia ajo që duhet të marrë këto vendime, se përndryshe pastaj do shkonim në, ju e konsideroni si monokratur këtë partit politike që i merë vendimet vetëm një individit caktuar. Jo, në manualet e demokracisë. Në LSI, nuk funksionon në këtë mënyrë. Pa dyshim që kryetari ka rolin kryesor, sepse është lider i partisë, por që është, janë strukturat, ato që marrin vendime, që diskutojnë, debatojnë edhe që pa dyshim konkludojnë në pasë. Kolegu juaj Manjani ka thënë një intervjistë televizive pak ditë më parë se në pushtet nuk kemi ardhur me PDU-n, ju është bashkuar në farë mënyre më pas trenit koalicionit. Çfarë do thotë kjo? Si e kuptoni ju? Besoj që këtë ju ka sqaruar Manjani. Ajo që unë dua të theksoj me këtë rast është hapësira e lirisë fjalës mendimit të çdo përfaqësuesi të LSI-s, si individi i caktuar apo si institucioni i caktuar. Ndërkohë që kur vjen fjala tek, apo kur është çështja e vendimarrjes, gjithse kush ka drejt të shprehë, të debatojë, të elaborojë mendimin apo gjykimin e tij, por është institucioni përbashkët, janë forumet ato që në fund vendosin vendimarrjen. Pra ju po thoni që çfarë po thoni ju sot është thjesht mendimi juaj, nuk ka të bëjë me forumet? Unë jam antar i forumeve dhe këto që them këtu do të thënë forume, patjetër. Por që në fund fare nuk vendosim. Do të jetë forumi që do të vendosim. Vendosim gjithë bashku. Ministri Dervishaj, do të jetë çështja e zgjedhjes presidentit pjesë e paketës diskutimeve për koalicionin? Ne ende kemi një president detyrues që duhet të respektojmë mandatin e presidentit Tishani, i cili nuk e ka fshehur ambicien për një mandat të dytë, do ta mbështesë. Gjykimin tim dhe në eksperiencën time ka qenë një president shumë i respektuar. Presidentin Ishani, just apo e thatë që ka shprehur dhe ai qëndrimin e ti për të rikandiduar për detyren shumë të rëndësishme që ai kryen atë të presidentit të Republikës.
Gjithsesi, është procesi ai që do të na thotë në fund se si do të ecet më tej apo kush do të jetë presidenti i arshëm i vendit. Lësian do të kishte problem apo do votonte për presidentin Ishani apo ka emra të tjerë propozime të saj? LSI ka disa emra që qarkullojnë në media. Un nuk besoj që qarkullimet media shpeshherë janë më shumë spekulime sesa diskutime reale. Por që LSI ka kapacitete shumë të rëndësishme, shumë të spikatura, intelektuale, politike, patriotike, për të ofruar për funksionin shumë të nderuar të presidentit të Republikës. Po do tjetë mendoni që shteja presidentit pjesë e paketës diskutimeve me Partinë Socialiste nëse do të hynin koalicion? Përsa ko ne kemi një marveshje 8-vjeçare, ju e thatë. Ju e kemi nënshkruar, unë thjeshtë e përmënda si fakt. Po, besoj që edhe kjo çështje kur t'i vi momenti do të diskutohet në raportet e dhura institucionale mes koalicionit. Ka filluar fushata apo ende herët? Retorika po një? Nuk është hera e parë që sa herë afrohen fushata edhe retorika ndizet. Jemi në prag fushate, kështu që pothuajse jemi në fushatë. Kjo më duket si ato, që ose keni parasysh, i referojmë i garave të formula unus, janë ato provat e ditës shtunë, pas ta është gara ditën e djelë, kështu që besoj që kemi hyrë ke provat e ditës shtunë. Jeni deleguar për qarkun e Vlorës. Po. Keni filluar punën atje, mendoni se duhet bërë diçka ndryshe në qytet, përfaqësimi LSI-s aty? Unë mendoj që LSI-a në qarkun e Vlorës ka një... Do të ndihmoj zoti Kokdhima në një qikë në punë, apo jo? Unë mendoj që LSI-a në qarkun e Vlorës ka një potencial shumë të madh për të zhvilluar, po themi, projektin e saj politik dhe për t'i ofruar qarkut Vlorës një optik të re të zhvillimit ti, të mirëqenjes ti dhe pa dyshim edhe të përfaqësimit ti. Ajo që unë vrej, në qarkun e Vlorës dhe që gjithë ne do duhet kishim bërë më shumë, dhe kjo qeveri do duhet kishte bërë më shumë në qarkun e Vlorës, është që fillon nga ura e Novoselës dhe përfundon në Konispol, kufi me Greqinë. Është qarku që ka dy porte, ka një gatishull, ka një ishull, ka fush, ka det, ka mal, ka i potencial shumë të lartë zhvillimit turizmit, bujqësis, industris, transportit, por që është, do me thënë, shumë i zhvilluar, shumë nën kapacitetin, jashtë shumë nën mundësit e ti. Mundësit. është një qarkë që ka i potencial jashtë zakonisht lartë për të pasur mirëqenje për banorët e ti, po për qënë dhe një generator zhvillimi ekonomik për gjithë vëndin. Dhe unë besoj që duke diskutuar me kolegët e partisë në Vlorë, po me dhe shumë njërës të angazhuar, qytetar, intelektual, përfaqësues spikatur të qarkut, do të kemi mundësin që të ofrojmë qytetarve të qarkut Vlorës, jo thjesht vlonjatëve, sarandjotëve, himarjotëve, minoritarve, vleve, çamve pa dyshim, korçarve, birditorve, tepelenzve. Qarku Vlorës është një lloj Shqipëri e vogël, nga mënyra se si është i kompozuar dhe se si është i përbërë demografikisht. Por me një potencial shumë të lartë zhvillimi. Dhe besoj që i kemi shumë borxhe Vlorës, jo thjesht politika në Tiranë, po gjithë Shqipëria. Sepse krenohemi me flamurin që u ngrit në Vlorë, po kemi bërë shumë pak për dhe jo aq sa duhet për Vlorën, Vlonjatën dhe për qarkun e Vlorës në tërësinë e tij. Do të jetë gare vështirë në Vlorë, është kryeministri kandidat atje. Me sa kam dëgjuar një prononcim në lajme, kam parë që edhe kryeministri do të rikandidoj në Vlorë. Kjo e bën dhe më të bukur. Kjo ua lecon garën apo ua vështirëson? Kjo e bën dhe më të bukur. Kjo e bën dhe më të bukur. Po dinamikat e brendshme të Partisë Socialiste si ja u bën garën ju Televizion Socialiste për Integrim? Kam fjalën për largimin e zotit Kokdhima nga pa, këto janë probleme. Ne nuk e mbështesim as punën, as projektin, as po themi fushatën elektorale apo themi marrëdhënien politike mbi problemet e brendshme të partive të tjera apo themi të kolegëve në parti të tjera, sepse do të ishte pandershme.
do të ishte një loj cicmici që nuk qon shumë larg. Kështu që besoj që ajo që ne ku ne mbështetemi nuk janë problemet e tjerëve. Ajo mbi cilën ne mbështetemi është fuqia nëritje e LSI-s, është zgjerimi i rrethit të bashkëpunëtorëve të LSI-s, zgjerimi i radhëve, është tërheqja afrimi i një armate të tërë të rinjsh, një gjeneratë e re që praktikisht jetën, politikën, shoqërinë, vendin, zhvillimin e tij, perspektivën e shohin në një optikë kompletë ndryshme nga ajo e jona, sepse me thënë drejtën pas kaq shumë kohësh përfshirje në politikë dhe ne fillon azin çik ai qymyri politikës, demagogjia, po patjetër që po, se njerëz, domethënë si njerëz gjallë që jemi, i vuajmë dhe padyshim edhe efektet që koha ushtron mbi ne. Por ajo që unë shikoj me shumë optimizëm është një angazhim i gjeneratë me një motivim, me një solidaritet, me një frymëzim dhe me një aspirat jashtëzakonisht pozitive. Dhe duhet të kuptojmë në diçka që kjo gjeneratë nuk jeton si ne, që i kemi i gjysmën e jetës e kemi në një periudhë apo në një regjim të caktuar dhe gjysmën e jetës e kemi në një periudhë tjetër. Pra ne jetojmë midis dy kohëve, ndërsa këta, kjo lloj gjenerate, kjo ka lindur, është edukuar, është rritur, po kontribon dhe aspiron për të ecur përpara në këtë epokën e post-90-s, që padyshim nuk vuan nga ato edhe efektet psikologjike të së shkuarës, është më çliruar, është më dinamike, është më avangard. E keni ndjekur, besoj, edhe mbledhjet e sotme të partisë kryesore në opozitë, Partisë Demokratike, ideja e një bojkotit mundshëm të parlamentit, një radikalizimit, kërkesave të tyre për të mbritur një proces zgjedhor të lirë të ndershëm të pranuar nga Partia Demokratike. Një proces i zgjedhor i lirë dhe i ndershëm është domosdoshmëri për të ardhmen e këtij vendi dhe për perspektivën dhe optimizmin për jetën dhe të ardhmen që ne duhet të japim kësaj gjenerate të cilës sapo i referohemi. Bojkoti është mendoj që është rrugëqore. Është rrugë që nuk çon gjikundi. Protestant, radikalizimi, janë diskutuar disa opsione. Bojkoti besoj që është një rrugë që nuk çon gjikundi. Gjithsesi, e drejta e Partisë Demokratike për të kërkuar, kontribuar për zgjedhje të lira dhe të ndershme, është padyshim jo e mirë pritur, sepse kjo është domosdoshme, po është dhe esenciale. Sepse një vend me një popozit të përjashtuar nuk mund të ishte një vend që do të funksiononte normalisht. Sikurse edhe një opozit e vetë përjashtruar nga proceset, nuk do t'i shërbente vendit demokratizimit dhe të ardhmes ti. Kërkohet më shumë maturi, më shumë tolerancë, më shumë bashkëpunim, dhe besoj që në përmjet komunikimit, në përmjet dialogut, në përmjet asistencës, pa dyshim mirë pritur dhe shumë të vyrë për ne, të bashkëpunëtorëve apo të themit të institucioneve ndërkombëtare, sepse ne ende nuk bëjmë dot fatkeqësisht nuk marrin dot vendime vetëm pa pasur, pa qenë të asistuar nga prezencat e bashkëpunëtorëve të rë dhe institucioneve ndërkombëtare, të ecim përpara drejt një procesi zgjedhor të lirë, të ndershëm, i cili definitivisht ta shkëpusë Shqipërinë nga problematika me zgjedhjet. Mos harrojmë që kemi disa arritje jashtëzakonisht mëdha të këtij vendi. Shqipëria është vend antar i NATO-s. Shqipëria është kandidat për Bashkimin Evropian. Shqipëria kontribon për paqen dhe stabilitetin në rajon dhe shumë gjërë. Ka arritur një stad komplet ndryshëm nga e shkuara. Gjithsesi, u rikthyem për të bërë reformën drejtësi, për të bërë dekriminalizimin, për të zgjidhur apo për të themi për të rikuperuar gjëra që nuk i kemi bërë mirë. Do ishte e pafalshme dhe e paimagjinueshme për dëmin që ne do t'i bënim vendit, qofse do vazhdojmë t'i lëmë njollën e paaftësisë për zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të pranuara nga të gjitha palët. Megjithatë, në fund ditës duhet të kuptojmë edhe diçka. A kanë fundament për të qenë besueshme këto shqetësimet opozitës? Ju jeni pjesë e majorancës. Zgjedhjet kanë sistemi, domethënë mënyra e administrimit të zgjedhjeve, zgjedhjet në tërësi në Shqipëri ende kanë probleme për të përmirësuar, patjetër që po.
Patjetër që po. Ka nevojë të përmirësohen, ka nevojë që gjithë secili, gjithë se kush, dhe partia më e vogël që hyn këto zgjedhje dhe që aspiron të fitojë zgjedhjet, dhe ajo më e papërfillshme, të ketë garancinë që procesi do të jetë i lirë, i ndershëm, transparent, i patjetërësueshëm, dhe gjithë se kush do të marrë atë që realisht i takon dhe atë mbështetje që qytetarët realisht ju kanë dhënë. E përmendët pak më herët edhe si një nga garancitë që do të kërkonte jo vetëm brezi i ri, por të gjithë shqiptarët brez vërtetës për të vazhduar jetën dhe për të besuar në këtë vend. Zbatimin e reformës ndërtesë jeni optimist? Po patjetër që po. Për sa kohë u krye dhe në mënyrën se si u realizua, pra me konsensus të plot, tregon që mbështetja e gjithë palëve është maksimale. Do të thënë askush me përjashtim palës është në gjykatë shtetuese. Jo, ishte. Askush nuk është kundër kësaj reforme, për sa kohë të gjithë unanimisht e kanë votuar atë. Ajo që ne ende na ndan, dhe që ka të bëjë me gjithë trashëgiminë tonë politike, të 45 viteve, po dhe të dhe të periudhës tërësisë historisë politike të këtij vendi dhe politikës në përgjithësi, është mungesa e besimit të palëve tek njëra tjetra. Ne ende vuajmë të besojmë njëri tjetrin. Ne ende vuajmë ta shikojmë bashkëpunimin si mjetin kryesor për zgjidhur problemet dhe për të ecur përpara. Paragjykimi prevalon gjithmonë mbi arsyen. Dhe qëllimi pozitiv gjithmonë zbehet nga dyshimi që ne kemi se kush do ta realizojë apo se si do implementohet. Do të thonë kjo klim mosbesimi, kjo klim paragjykimi, kjo klim konflikti totalisht artificial, nuk ka të bëj me a e duan apo se duan gjithë ata që votuan dhe gjithë shqiptarët reformën drejtësi. Gjithë duan, pa dyshim që po. Ajo që vuajnë gjithë është paragjykimi dhe frika se njëra palë do ta përdori kundra tjetrës dhe palat tjetër do presi radhën për ta përdorur kundra asaj që e përdori kundra asaj. Do të thënë, kjo lloj filozofie, ky lloj funksionimi, ky lloj mentaliteti duhet marrë fund. Dhe padyshim që nëpërmjet një procesi edhe zgjedhor, të lirë dhe të ndershëm, bëhet më i thjeshtë, më i zbatueshëm, edhe më i pranueshëm për gjithë, edhe implementimi i reformës në drejtësi, dekriminalizimi padyshim që është një proces shumë i rëndësishëm dhe që besoj do të japë efekte pozitive dhe ngarën e ardhshme elektorale që pritet. Por që ajo që është e rëndësishme që gjithë ne të kuptojmë është që duhet të fillojmë ta tregojmë veten si europian në vitin 2017. Edhe të cilëmi si tillë. Dhe cilëmi si tillë. Nuk mund të jetojmë vitin 2017 të pretendojmë që po hymë në Evropë dhe cilëmi si mesjetar në politikë veçanërisht. Ministri Sokol Dervisha, ishte kënaqësi të kisha sonte në studio, më ka përfunduar koha. Ju falenderoj dhe që ishte emisioni Tonight, intervista juaj e parë në televizive. Edhe unë ju falenderoj për ftesën. Faleminderit ju për vëmendjen, nderuar televizionistë. Kemi përfunduar, natën e mirë.